Bismillahirrahmanirrahim. Në emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Idha waqa'atil waqi'a, kur të ngjajë ndodhia, Kiametit. Lejse lil waqatiha kadhiba, realitetin e asaj ndodhie nuk ka kush që do ta përgënjeshtrojë. Khafidatun rafi'a, ajo është që rrëzon, është që ngren lart. Idha rujjatil ardu rajja, Ajo ndodh kur toka tundet me dridhje të forta. Wa busatil jibalu bassa, e kodrat shkapërdredhen e bëhen copë e thërrmi. Fa kanat haba'an munbatha, e bëhen pluhur i shpërndarë. Wa kuntum azwajan thalathata, dhe ju të ndaheni në tri grupe. Fa ashabul mejmenati ma ashabul mejmena, e ata të djathtit kush janë ata të djathtit? Se. Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, po të majtit kush janë ata të majtit? Was-sabiquna as-sabiqun, ndërsa të përparmit janë të dalluar, janë në ballë. Ulaika al-muqarrabun, ata pra janë më të afruarit te Zoti. Fi jannatin na'im, janë në xhenetet e begatshme. Thullatun min al-awwalin, ata janë shumë prej popujve të hershëm. Wa qalilun min al-akhirin, janë pak prej të mëvonshmëve. Ala sururin mawdunatin, janë në shtretër të qëndisur me ar. Muttaqina 'alayha mutaqabilin, të mbështetur në to. përballë njëri-tjetrit. Jetufu alejhim wildanun mukhladun, atyre ju shërbejnë djelmosha të gjithmonshëm. Bi akuabin wa abriqa wa ka'sin min ma'in, me gastare me ibrik dhe me gota të mbushura plot prej burimit. La yusaddaun anha wa la yunzifun, prej së cilës pije verë as nuk i dhemb koka e as nuk dehen. Wa faqihatin mimma yatakhayyarun, edhe pemë sipas dëshirës së tyre. Wa lahmi at-tayri mimma yashtahun, edhe mish shpezësh, cilin ta duan. Wa hurun 'ain, dhe gratë e tyre janë hyri symëdha. Ka'amthali lu'lu'il maknun, si të ishin inxhi të ruajtura. Jaza'an bima kanu ya'malun, shpërblim për atë që ata punuan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thim, aty nuk dëgjojnë fjalë të këqija, as që janë mëkat, gënjeshtër. Illa qila salaman salama, vetëm thënie, selam pas selam. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin, e për sa u përket atyre të djathtëve, çka është gjendja e të djathtëve? Fi sidrin makhdud, janë nën drunj të pemëve pa thera, pa gjemba. Wa talhim mandud, të bananeve me fruta palë e palë. Wa dhillim mamdud, nën hije të përhershme. Wa ma'in maskub, pranë ujit rrjedhës. Wa faqihatin kathira, edhe ndër pemë shumë llojesh. La maktu'atin wa la mamnu'a, që as nuk ndërprehen as nuk janë të ndaluara. Wa furushin marfu'a, edhe shtretër të lartë. Inna ansha'nahunna insha'a, i kemi krijuar ato në krijim të ri. Faj'alnahunna abkara, ato i kemi bërë virgjëresha. Urban atraba, të dashuruara të një moshe. Li ashabil yamin, për ata të djathtë. Thullatun min al awwalin, janë shumë nga të parët. të hershmit. Wa thullatun min al-akhirin, janë shumë nga më të vonshmit. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, e të majtit, ç'është puna e të majtëve. Fi samumin wa hamim, janë në vapë të zjarrit dhe në ujë të valë. Wa dhillin min yahmum, dhe në errësirë nga tymi. La baridin wa la kerim, as e freskët as e këndshme. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, ata përpara kësaj kanë qenë të dhënë pas komoditetit. Wa kanu yusirrun ala al-hinthi al-'azim, dhe ata vazhdimisht ishin në mëkatin e madh. Wa kanu yaquluna idha mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'uthun, dhe ishin që thonin, A pasi të vdesim të bëhemi dhe e eshtra të kalbur mend do të ringjallemi? Au abauna al-awwalun, a edhe prindërit tanë të hershëm? Kul innal awwalina wal akhirin, thuaj edhe të parët, edhe të fundit. La majmu'una illa miqati yawmin ma'lum. keni për t'u tubuar në një ditë të caktuar. Thumma innakum ayyuhad-dallun al-mukadhibun. Pastaj ju, o të humbur e përgënjeshtrues. La'akiluna min shajarin min zakum, keni për të ngrënë prej pemës zakum. Famali'una minha al-butun, prej saj keni për t'i mbushur barqet. Fasharibuna alayhi min al-hamim, E menjëherë pas do të pini prej ujit të vluar. Fesharibuna shurbal him, do të pini si deveja e etshme. Hadha nuzuluhum yawmaddin, kjo është mirëseardhja e tyre ditën e gjykimit. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, ne ju kemi krijuar juve, e përse nuk pranoni? Efaraitum ma tumnun, a më tregoni për farën që e derdhni? E antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun, a ju e krijoni atë apo ne jemi që e krijojmë? Nahnu qaddarna bainakum al-mauta wa ma nahnu bimasbuqin, ne e kemi caktuar dhe barazuar ndërmjet jush vdekjen dhe ne nuk ka kush që mund të na pengojë. Ala an nubaddila amthalakum wa nunshiakum fi ma la ta'lamun. Ne t'ju zëvendësojmë me të tjerë si ju dhe t'ju krijojmë rishtasi siç nuk dini ju. Wa laqad alimtum an-nasha'ata al-ula falawla tadhakkarun. Ju e keni të njohur zanafillën e parë, e përse nuk mendoni? Afara'aytum ma tahruthun, a nuk e shihni atë që mbillni? A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un, ajo a ju e bëni të mbijë ajo, apo ne e bëjmë të mbijë? Law nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun, sikur ne të dëshironim, do ta bënim atë të thyer, të shkatërruar, e ju do të mbeteshit gjithmonë të habitur, duke thënë, Inna al-mughramun, s'ka dyshim se ne mbetëm të dëmtuar. Bel nahnu mahrumun, po jo, ne mbetëm pa të. Efara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, a e shihni ujin që po e pini? E antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu al-munzilun, a ju e lëshoni atë prej neve, prej reve, apo ne jemi që e lëshojmë? Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun, sikur ne të dëshirojmë, e bëjmë atë të njëmend. Përse nuk falënderoni? Efara'aytumun nara allati turun, a keni parë zjarrin që ju e ndizni? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un, a ju e krijuat drurin e tij apo ne jemi krijues? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil-muqwin, ne e bëmë atë si përkujtim për zjarrin e xhehenemit dhe të nevojshëm për ata në vende të pabanuara në shkretëtirë. Fasabbih bismi rabbikal 'azim, pra ti lartësoje emrin e Zotit të Madh. Fala uqsimu bi mawaqin nujum, Betohem në shuarjen, perëndimin e yjeve. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim. E ai është betim i madh sikur ta dini. Innahu laqur'anun karim. Se me të vërtetë ai është Kur'an i famshëm. Fi kitabin maknun. Është një libër të ruajtur. La yamassuhu illa al-mutahharun. Atë nuk e prek kush vetëm të pastrit, melajket. Tanzilun min Rabbil alamin, është i zbritur prej Zotit të botëve. Efe bi hadhal hadithi antum mudhinun, andaj këtij ligjërimi Kurani ju tregoheni të luhatshëm, të pavendosur. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, dhe në vend të falënderimit për furnizimin tuaj, ju jeni që përgënjeshtroni. Falaula idha balagatil hulqum, përse pra, kur arrin shpirti në fyt. Wa antum hinadhin tanzurun, dhe ju në atë moment shikoni se ç'po ngjet. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, e ne jemi më afër tek ai se ju, por ju nuk e shihni. Falaula in kuntum ghayra madinin, dhe përse, nëse ju nuk jeni përgjegjës për vepra. Terxhiuneha in kuntum sadiqin, nuk e ktheni atë shpirtin të mos dalë. Fa amma in kana min al muqarrabin, e nëse ai i vdekuri është prej të afërmve të Zotit. Fa rauhun wa rayhanun wa jannatun na'im, ai ka te Zoti kënaqësi, furnizim të mirë dhe xhenet të begatshëm. Wa amma in kana min ashabil yamin, po në qoftë se është nga të djathtët, Fe selamun leke min ashabil jemin, pra ty të qoftë selam prej të djathtëve, i thuhet. Wa amma in kana min al mukedhibin ad-dallin, e në qoftë se është prej. Përgënjeshtruesve të humbur. Fa nuzulun min hamim, mirëseardhja e tyre është pritje me ujë të valë. Wa taslijatun jahim, dhe djegie nga zjarri i xhehenemit. Inna hadha lahuwa al-haqqul yakin, e s'ka dyshim se kjo është ajo e vërteta e sigurt. Fasabbih bismi rabbikal azim, ti lartësoje Zotin tënd të madhëruar. Bismillahirrahmanirrahim. Emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Idha waqa'atil waqi'a, kur të ngjajë ndodhia, Kiametit. Lejse lil waqatiha kadhiba. Realitetin e asaj ndodhie nuk ka kush që do ta përgënjeshtrojë. Khafidatun rafi'a. Ajo është që rrëzon, është që ngren lart. Idha rujjatil ardu rajja. Ajo ndodh kur toka tundet me dridhje të forta. Wa busatil jibalu bassa. E kodra shkapërdredhen e bëhen copë e thërrmi. Fa kanat haba'an munbatha, e bëhen pluhur i shpërndarë. Wa kuntum azwajan thalathata, dhe ju të ndaheni në tri grupe. Fa ashabul mejmenati ma ashabul mejmena, e ata të djathtit kush janë ata të djathtit se? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, po të majtit kush janë ata të majtit? Was-sabiquna as-sabiqun, Ndërsa të përparmit janë të dalluar, janë në ballë. Ulaika al-muqarrabun, Ata pra janë më të afruarit te Zoti. Fi jannatin na'im, Janë në xhenetet e begatshme. Thullatun min al-awwalin, Ata janë shumë prej popujve të hershëm. Wa qalilun min al-akhirin, Janë pak prej të mëvonshmëve. Ala sururin mawdunatin, janë në shtretër të qëndisur me ar. Muttaqina alejha mutaqabilin, të mbështetur në to, përballë njëri-tjetrit. Jetufu alejhim wildanun mukhladun, atyre ju shërbejnë djelmosha të gjithmonshëm. Bi akuabin wa abriqa wa ka'sin min ma'in, me gastare me ibrik dhe me gota të mbushura plot prej burimit. La yusaddaun anha wa la yunzifun, prej së cilës pije verë as nuk i dhemb koka e as nuk dehen. Wa fakihatin mimma yatakhayyarun, edhe pemë sipas dëshirës së tyre. Wa lahmi at-tayri mimma yashtahun, edhe mish shpezësh, cilin ta duan. Wa hurun 'ain, dhe gratë e tyre janë hyri symëdha. Kemthali lu'lu'l maknun, si të ishin inxhi të ruajtura. Jaza'an bima kanu ya'malun, shpërblim për atë që ata punuan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thim, aty nuk dëgjojnë fjalë të këqija, as që janë mëkat gënjeshtër. Illa qila salaman salama, vetëm thënie Selam pas selam. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin. E për sa u përket atyre të djathtëve, çka është gjendja e të djathtëve? Fi sidrin makhdud, janë nën drunj të pemëve pa thera, pa gjemba. Wa talhim mandud, të bananeve me fruta palë e palë. Wa dhillin mamdud, nën hije të përhershme. Wa ma'in maskub, pranë ujit rrjedhës. Wa faqihatin kathira, edhe ndër pemë shumë llojesh. La maktu'atin wa la mamnu'a, që as nuk ndërprehen as nuk janë të ndaluara. Wa furushin marfu'a, edhe shtretër të lartë. Inna ansha'nahunna insha'a, i kemi krijuar ato në krijim të ri. Faj'alnahunna abkara, ato i kemi bërë virgjëresha. Urban atraba, të dashuruara të një moshe. Li ashabil yamin, për ata të djathtë. Thullatun min al awwalin, janë shumë nga të parët, të hershmit. Wa thullatun min al akhirin, janë shumë nga më të vonshmit. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, e të majtit, ç'është puna e të majtëve. Fi samumin wa hamim, janë në vapë të zjarrit dhe në ujë të valë. Wa dhillin min yahmum, dhe në errësirë nga tymi. La baridin wa la kerim, as e freskët, as e këndshme. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, ata përpara kësaj kanë qenë të dhënë pas komoditetit. Wa kanu yusirrun ala al-hinthi al-azim, dhe ata vazhdimisht. ishin në mëkatin e madh. Wa kanu yakuluna idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Dhe ishin që thonin, a pasi të vdesim të bëhemi dhe e eshtra të kalbur, mend do të ringjallemi? Au abauna al-awwalun. A edhe prindërit tanë të hershëm? Kul innal awwalina wal akhirin. Thuaj edhe të parët, edhe të fundit. La majmu'una illa miqati yawmin ma'lum. Keni për t'u tubuar në një ditë të caktuar. Thumma innakum ayyuha ad-dallun al-mukadhibun. Pastaj ju o të humbur e përgënjeshtrues. La'akiluna min shajarin min zakum. Keni për të ngrënë prej pemës zakum. Famali'una minha al-butun. Prej saj keni për t'i mbushur barqet. Fasharibuna alayhi min al-hamim. E menjëherë pas do të pini prej ujit të vluar. Fasharibuna shurba al-him. Do të pini si deveja e etshme. Hadha nuzuluhum yawma ad-din. Kjo është mirëseardhja e tyre ditën e gjykimit. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Ne ju kemi krijuar juve, e përse nuk pranoni? Afaraytum ma tumnun. A më tregoni për farën që e derdhni? A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. A ju e krijoni atë, apo ne jemi që e krijojmë? Nahnu qaddarna bainakum al-maut wa ma nahnu bimasbuqin. Ne e kemi caktuar dhe barazuar ndërmjet jush vdekje dhe ne nuk ka kush që mund të na pengojë. Ala an nubaddila al-amthalakum wa nunshiakum fi ma la ta'lamun. Ne t'ju zëvendësojmë me të tjerë, si ju dhe t'ju krijojmë rishtasi siç nuk dini ju. Wa laqad alimtum an-nasha'ata al-ula falawla tadhakkarun. Ju e keni të njohur zanafillën e parë, e përse nuk mendoni? Afaraytum ma tahruthun. A nuk e shihni atë që mbillni? A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. A ju e bëni të mbijë ajo, apo ne e bëjmë të mbijë? Law nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Sikur ne të dëshironim, do ta bënim atë të thyer, të shkatërruar, e ju do të mbeteshit gjithmonë të habitur, duke thënë: Innal mughramun, s'ka dyshim se ne mbetëm të dëmtuar. Bal nahnu mahrumun, po jo, ne mbetëm pa të. Afaraytum al-ma'a alladhi tashrabun. A e shihni ujin që po e pini? A antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. A ju e lëshoni atë prej neve, prej reve, apo ne jemi që e lëshojmë? Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Sikur ne të dëshirojmë, e bëjmë atë të njëmër. Përse nuk falënderoni? Afaraytum an-nara allati turun. A keni parë zjarrin që ju e ndizni? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. A ju e krijuat drurin e tij, apo ne jemi krijues? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil-muqwin. Ne e bëmë atë si përkujtim për zjarrin e xhehenemit dhe të nevojshëm për ata në vende të pabanuara në shkretëtirë. Sabbih bismi rabbika al-azim. Për atë lartësoje emrin e Zotit të Madh. Fala uqsimu bi mawaqin nujum. Betohem në shuarjen, perëndimin e yjeve. Wa innahu laqasamun law ta'lamun 'azim. E ai është betim i madh sikur ta dini. Innahu la Kur'anun Karim. Se me të vërtetë ai është Kur'an i famshëm. Fi kitabin maknun. Është një libër të ruajtur. La yamassuhu illa al-mutahharun. Atë nuk e prek kush, vetëm të pastrit, melajket. Tanzilun min rabbil alamin. Është i zbritur prej Zotit të botëve. Afa bi hadha al-hadithi antum mudhinun. Andaj këtij ligjërimi Kurani ju tregoni të luhatshëm, të pavendosur. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Dhe në vend të falënderimit për furnizimin tuaj, ju jeni që përgënjeshtroni. Falawla idha balagatil hulqum. Përse pra, kur arrin shpirti në fyt? Wa antum hinadin tanzurun. Dhe ju në atë moment shikoni se ç'po ngjet. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. E ne jemi më afër tek ai se ju, por ju nuk e shihni. Falawla in kuntum ghayra madinin. Dhe përse, nëse ju nuk jeni përgjegjës për vepra? Tarji'unaha in kuntum sadiqin. Nuk e ktheni atë shpirtin të mos dalë. Fa amma in kana min al-muqarrabin. E nëse ai i vdekuri është prej të afërmve të Zotit. Fa rauhun wa rayhanun wa jannatun na'im. Ai ka te Zoti kënaqësi, furnizim të mirë dhe xhenet të begatshëm. Wa amma in kana min ashabil yamin. Po në qoftë se është nga të djathtët, fa salamun laka min ashabil yamin. Pra ty të qoftë selam prej të djathtëve, i thuhet. Wa amma in kana min al mukadhibin ad-dallin. E në qoftë se është prej përgënjeshtruesve të humbur, fa nuzulun min hamim, mirëseardhja e tyre është pritje me ujë të valë. Wa tasliyatun jahim, dhe djegie nga zjarri i xhehenemit. Inna hadha lahu al-haqqul yakin, e s'ka dyshim se kjo është ajo e vërteta e sigurt. Fasabbih bismi rabbika al-azim, ti lartësoje Zotin tënd të madhëruar. Bismillahi Rrahmani Rrahim. Emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Idha waqatil waqia, kur të ngjajë ndodhia Kiametit. Lejse lil waqatiha kadhiba, realitetin e asaj ndodhie nuk ka kush që do ta përgënjeshtrojë. Khafidatun rafi'a, ajo është që rrëzon, është që ngren lart. Idha rujjatil ardu rajja, Ajo ndodh kur toka tundet me dridhje të forta. Wa busatil jibalu bassa, e kodra shkapërdredhen e bëhen copë e thërrmi. Fa kanat haba'an munbatha, e bëhen pluhur i shpërndarë. Wa kuntum azwajan thalathata, dhe ju të ndaheni në tri grupe. Fa ashabul maymanati ma ashabul maymana, e ata të djathtit kush janë ata të djathtit? Se. Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Po të majtit, kush janë ata të majtit? Was sabiqun as sabiqun. Ndërsa të përparmit janë të dalluar, janë në ballë. Ulaika al muqarrabun. Ata pra janë më të afruarit te Zoti. Fi jannatin na'im. Janë në xhenetet e begatshme. Thullatun min al-awwalin. Ata janë shumë prej popujve të hershëm. Wa qalilun min al-akhirin. Janë pak prej të mëvonshmëve. Ala sururin mawdunatin. Janë në shtretër të qëndisur me ar. Muttaqina 'alayha mutaqabilin. Të mbështetur në to përballë njëri-tjetrit. Jetufu alejhim wildanun mukhladun, atyre ju shërbejnë djelmosha të gjithmonshëm. Bi akuabin wa abriqa wa ka'sin min ma'in, me gastare me ibrik dhe me gota të mbushura plot prej burimit. La yusaddaun anha wa la yunzifun, prej së cilës pije verë as nuk i dhemb koka e as nuk dehen. Wa faqihatin mimma yatakhayyarun, edhe pemë sipas dëshirës së tyre. Wa lahmi at-tayri mimma yashtahun, edhe mish shpezësh, cilin ta duan. Wa hurun 'ain, dhe gratë e tyre janë hyri symëdha. Kemthali lu'lu'l maknun, si të ishin inxhi të ruajtura. Jaza'an bima kanu ya'malun, shpërblim për atë që ata punuan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thim. Aty nuk dëgjojnë fjalë të këqija, as që janë mëkat gënjeshtër. Illa qila salaman salama, vetëm thënie selam pas selam. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin. E për sa u përket atyre të djathtëve, çka është gjendja e të djathtëve? Fi sidrin makhdud, janë nën drunj të pemëve pa thera, pa gjemba. Wa talhim mamdud, të bananeve me fruta palë e palë. Wa dhillim mamdud, nën hije të përhershme. Wa ma'in maskub, pranë ujit rrjedhës. Wa faqihatin kathira, edhe ndër pemë shumë llojesh. La maktu'atin wa la mamnu'a, që as nuk ndërprehen as nuk janë të ndaluara. Wa furushin marfu'a, edhe shtretër të lartë. Inna ansha'nahunna insha'a, i kemi krijuar ato në krijim të ri. Faj'alnahunna abkara, ato i kemi bërë virgjëresha. Urubban atraba, të dashuruara të një moshe. Li ashabil yamin, për ata të djathtë. Thullatun min al awwalin, janë shumë nga të parët. të hershmit. Wa thullatun min al-akhirin, janë shumë nga më të vonshmit. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, e të majtit, ç'është puna e të majtëve. Fi samumin wa hamim, janë në vapë të zjarrit dhe në ujë të valë. Wa dhillin min yahmum. dhe në errësirë nga tymi. La baridin wa la kerim, as e freskët as e këndshme. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, ata përpara kësaj kanë qenë të dhënë pas komoditetit. Wa kanu yusirrun ala al-hinthi al-azim, dhe ata vazhdimisht ishin në mëkatin e madh. Wa kanu yakuluna idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Dhe ishin që thonin, a pasi të vdesim të bëhemi dhe e eshtra të kalbur, mend do të ringjallemi? Au abauna al-awwalun, a edhe prindërit tanë të hershëm? Kul innal awwalina wal akhirin, thuaj edhe të parët, edhe të fundit. La majmu'una illa miqati yawmin ma'lum. Keni për t'u tubuar në një ditë të caktuar. Thumma innakum ayyuha ad-dallun al-mukadhibun. Pastaj ju o të humbur e përgënjeshtrues. La'akiluna min shajarin min zakum. Keni për të ngrënë prej pemës zakum. Famali'una minha al-butun. Prej saj keni për t'i mbushur barqet. Fasharibuna alejhi min al-hamim, e menjëherë pas do të pini prej ujit të vluar. Fasharibuna shurba al-him, do të pini si deveja e etshme. Hadha nuzuluhum yawma ad-din, kjo është mirëseardhja e tyre ditën e gjykimit. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, ne ju kemi krijuar juve, E përse nuk pranoni? Eferaitum ma tumnun, a më tregoni për farën që e derdhni? E entum takhlukunehu em nahnu l-khalikun, a ju e krijoni atë, apo ne jemi që e krijojmë? Nahnu qaddarna bejnekum l-maute wa ma nahnu bimasbuqin, ne e kemi caktuar dhe barazuar ndërmjet jush vdekjen dhe ne nuk ka kush që mund të na pengojë. Ala an nubaddila amthalakum wa nunshiakum fi ma la ta'lamun. Ne t'ju zëvendësojmë me të tjerë si ju dhe t'ju krijojmë rishtasi siç nuk dini ju. Wa laqad alimtum an-nasha'ata al-ula falawla tadhakkarun. Ju e keni të njohur zanafillën e parë, e përse nuk mendoni? Afara'aytum ma tahruthun. A nuk e shihni atë që mbillni? A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Ajo A ju e bëni të mbijë ajo, apo ne e bëjmë të mbijë? Lau nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Sikur ne të dëshironim, do ta bënim atë të thyer, të shkatërruar, e ju do të mbeteshit gjithmonë të habitur, duke thënë, Inna mughramun, s'ka dyshim se ne mbetëm të dëmtuar. Bel nahnu mahrumun, po jo, ne mbetëm pa të. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun. A e shihni ujin që po e pini? E antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. A ju e lëshoni atë prej neve, prej reve, apo ne jemi që e lëshojmë? Lau nasha'u ja'alnahu uxhaxhan falawla tashkurun. Sikur ne të dëshirojmë, e bëjmë atë të njëmët. Përse nuk falënderoni? Afara'aytum an-nara allati turun. A keni parë zjarrin që ju e ndizni? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. A ju e krijuat drurin e tij apo ne jemi krijues? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin. Ne e bëmë atë si përkujtim për zjarrin e xhehenemit dhe të nevojshëm për ata në vende të pabanuara në shkretëtirë. Fasabbih bismi rabbikal azim. Pra ti lartësoje emrin e Zotit të Madh. Fala uqsimu bi mawaqin nujum. Betohem në shuarjen, perëndimin e yjeve. Wa innahu laqasamun law ta'lamun azim. E ai është betim i madh sikur ta dini. Innahu laqur'anun karim. Se me të vërtetë ai është Kur'an i famshëm. Fi kitabin maknun. Është një libër të ruajtur. La yamassuhu illa al-mutahharun. Atë nuk e prek kush vetëm të pastrit, melajket. Tanzilun min rabbil alamin, është i zbritur prej Zotit të botëve. Efe bi hadha al-hadithi antum mudhinun, andaj këtij ligjërimi Kurani ju tregoheni të luhatshëm, të pavendosur. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, dhe në vend të falënderimit për furnizimin tuaj, ju jeni që përgënjeshtroni. Falaula idha balagatil hulqum, përse pra kur arrin shpirti në fyt? Wa antum hinadhin tanzurun, dhe ju në atë moment shikoni se ç'po ngjet. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, e ne jemi më afër tek ai se ju, por ju nuk e shihni. Falaula in kuntum ghayra madinin, dhe përse nëse ju nuk jeni përgjegjës për vepra? Terxhiuneha in kuntum sadiqin, nuk e ktheni atë shpirtin të mos dalë. Fa amma in kana min al muqarrabin, e. E nëse ai i vdekuri është prej të afërmve të Zotit. Fa rauhun wa rayhanun wa jannatun na'im. Ai ka te Zoti kënaqësi, furnizim të mirë dhe xhenet të begatshëm. Wa amma in kana min ashabil yamin. Po në qoftë se është nga të djathtët, fa salamun laka min ashabil yamin. Pra ty të qoftë selam prej të djathtëve, i thuhet. Wa amma in kana min al mukadhibin ad-dallin. E në qoftë se është prej përgënjeshtruesve të humbur, fa nuzulun min hamim, mirëseardhja e tyre është pritje me ujë të valë. Wa tasliyatun jahim, dhe djegje nga zjarri xhehenem. Inna hadha lahu al-haqqul yakin, e s'ka dyshim se kjo është ajo e vërteta e sigurt. Fasabbih bismi rabbikal azim, ti lartësoje Zotin tënd të madhëruar. Bismillahirrahmanirrahim. Emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Idha waqatil waqia, kur të ngjajë ndodhia kiametit. Laysa lil waqatiha kadhiba, realitetin e asaj ndodhie nuk ka kush që do ta përgënjeshtrojë. Khafidatun rafi'a, ajo është që rrëzon, është që ngren lart. Idha rujjatil ardu rajja, ajo ndodh kur toka tundet me dridhje të forta. Wa busatil jibalu bassa, e kodra shkapërdredhen e bëhen copë e thërmi. Fa kanat haba'an munbatha, e bëhen pluhur i shpërndar. Wa kuntum azwajan thalathata, dhe ju të ndaheni në tri grupe. Fa ashabul maymanati ma ashabul maymana, e ata të djathtit, kush janë ata të djathtit se? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, po të majtit, kush janë ata të majtit? Was-sabiqun as-sabiqun, sa të përparmit janë të dalluar, janë në ballë. Ulaika al-muqarrabun, ata pra janë më të afruarit te Zoti. Fi jannatin na'im, janë në xhenetet e begatshme. Thullatun min al-awwalin, ata janë shumë prej popujve të hershëm. Wa qalilun min al-akhirin, janë pak prej të mëvonshmëve. Ala sururin mawdunatin, janë në shtretër të qëndisur me ar. Muttaqina alejha mutaqabilin, të mbështetur në to, përballë njëri tjetrit. Yatufu alejhim wildanun mukhladun, atyre ju shërbejnë djelmoshat të gjithmonshëm. Bi akwabin wa abriqa wa ka'sin min ma'in, me gastare me ibrik dhe me gota të mbushura plot prej burimit. La yusaddaun anha wa la yunzifun, prej së cilës pije verë as nuk i dhem koka e as nuk dehen. Wa faqihatin mimma yatakhayyarun, edhe pemë sipas dëshirës së tyre. Wa lahmi at-tayri mimma yashtahun, edhe mish shpezësh, cilin ta duan. Wa hurun 'ain, dhe gratë e tyre janë hyri symëdha. Kamthali lu'lul maknun, si të ishin inxhi të ruajtura. Jaza'an bima kanu ya'malun, shpërblim për atë që ata punuan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thim, aty nuk dëgjojnë fjalë të këqija, as që janë mëkat gënjeshtër. Illa qila salaman salama, vetëm thënie selam pas selam. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, e për sa u përket atyre të djathtëve, çka është gjendja të djathtëve? Fi sidrin makhdud, janë nën drunj të pemëve pa thera, pa gjemba. Wa talhim mamdud, të bananeve me fruta palë e palë. Wa dhillim mamdud, nën hije të përhershme. Wa ma'in maskub, pran ujit rrjedhës. Wa faqihatin kathira, edhe ndër pemë shumë llojesh. La maktuatin wa la mamnua, që as nuk ndërprehen, as nuk janë të ndaluara. Wa furushin marfu'a, edhe shtretër të lartë. Inna ansha'nahunna insha'a, i kemi krijuar ato në krijim të ri. Ja'alnahunna abkara, ato i kemi bërë virgjëresha. Urubban atraba, të dashuruara të një moshe. Li ashabil yamin, për ata të djathtë. Thullatun min al awwalin, janë shumë nga të parët të hershmit. Wa thullatun min al-akhirin, janë shumë nga më të vonshmit. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, e të majtit, që është puna e të majtëve. Fi samumin wa hamim, janë në vapë të zjarrit dhe në ujë të valë. Wa dhillin min yahmum, dhe në errësirë nga tymi. La baridin wa la karim, as e freskët. as e këndshme. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Ata përpara kësaj kanë qenë të dhënë pas komoditetit. Wa kanu yusirrun ala al-hinth al-azim. Dhe ata vazhdimisht ishin në mëkatin e madh. Wa kanu yaquluna idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Dhe ishin që thonin, a pasi të vdesim të bëhemi dhe e eshtra të kalbur, mend do të ringjallemi? Au abauna al-awwalun. A edhe prindërit tanë të hershëm? Kul innal awwalina wal akhirin. Thuaj edhe të parët, edhe të fundit. La majmu'una illa miqati yawmin ma'lum. Keni për t'u tubuar në një ditë të caktuar. Thumma innakum ayyuha ad-dallun al-mukadhibun. Pastaj ju o të humbur e përgënjeshtrues. La aqiluna min shajarin min zakum. Keni për të ngrënë prej pemës zakum. Famali'una minha al-butun. Prej saj keni për t'i mbushur barqet. Fasharibuna alejhi min al-hamim, e menjëherë pas do të pini prej ujit të vluar. Fasharibuna shurb al-him, do të pini si deveja e etshme. Hadha nuzuluhum yawm ad-din, kjo është mirëseardhja e tyre ditën e gjykimit. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, ne ju kemi krijuar juve, E përse nuk pranoni? Eferaitum ma tumnun, a më tregoni për farën që e derdhni? E antum takhlukunahu am nahnu l-khalikun, a ju e krijoni atë, apo ne jemi që e krijojmë? Nahnu qaddarna bejnakum l-mauta wa ma nahnu bimasbuqin, ne e kemi caktuar dhe barazuar ndërmjet jush vdekjen dhe ne nuk ka kush që mund të na pengojë. Ala an nubaddila amthalakum wa nunshiakum fi ma la ta'lamun. Ne t'ju zëvendësojmë me të tjerë, si ju dhe t'ju krijojmë rishtasi, siç nuk dini ju. Wa laqad alimtum an-nasha'ata al-ula falawla tadhakkarun. Ju e keni të njohur zanafillën e parë, e përse nuk mendoni? Afaraytum ma tahruthun. A nuk e shihni atë që mbillni? A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Ajo A ju e bëni të mbijë ajo, apo ne e bëjmë të mbijë? Lau nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Sikur ne të dëshironim, do ta bënim atë të thyer, të shkatërruar, e ju do të mbeteshit gjithmonë të habitur, duke thënë, Inna l-mughramun, s'ka dyshim se ne mbetëm të dëmtuar. Bel nahnu mahrumun, po jo, ne mbetëm pa të. Efara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun. A e shihni ujin që po e pini? E antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. A ju e lëshoni atë prej ne, prej reve, apo ne jemi që e lëshojmë? Lau nasha'u ja'alnahu uxhaxhan falawla tashkurun. Sikur ne të dëshirojmë, e bëjmë atë të njëmët. Përse nuk falënderoni? Afara'aytum an-nara allati turun. A keni parë zjarrin që ju e ndizni? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. A ju e krijuat drurin e tij apo ne jemi krijues? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil-muqwin. Ne e bëmë atë si përkujtim për zjarrin e xhehenemit dhe të nevojshëm për ata në vende të pabanuara në shkretëtirë. Fasabbih bismi rabbika al-'azim. Pra ti lartësoje emrin e Zotit të Madh. Fala uqsimu bi mawaqin nujum. Betohem në shuarjen, perëndimin e yjeve. Wa innahu laqasamun law ta'lamun 'azim. E ai është betim i madh sikur ta dini. Innahu laqur'anun karim. Se me të vërtetë ai është Kur'an i famshëm. Fi kitabin maknun. Është një libër të ruajtur. La yamassuhu illa al-mutahharun. Atë nuk e prek kush vetëm të pastrit, melajket. Tanzilun min rabbil alamin, është i zbritur prej Zotit të botëve. Efe bi hadha al hadithi antum mudhinun, andaj këtij ligjërimi Kurani ju tregoheni të luhatshëm, të pavendosur. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, dhe në vend të falënderimit për furnizimin tuaj, ju jeni që përgënjeshtroni. Falaula idha balagatil hulqum, përse pra kur arrin shpirti në fyt? Wa antum hinadhin tanzurun, dhe ju në atë moment shikoni se ç'po ngjet. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, e ne jemi më afër tek ai se ju, por ju nuk e shihni. Falaula in kuntum ghayra madinin, dhe përse nëse ju nuk jeni përgjegjës për vepra? Terxhiuneha in kuntum sadiqin, nuk e ktheni atë shpirtin të mos dalë. Fa amma in kana min al muqarrabin. E nëse ai i vdekuri është prej të afërmve të Zotit. Fa rauhun wa raihanun wa xhennatun naim. Ai ka te Zoti kënaqësi, furnizim të mirë dhe xhenet të begatshëm. Wa amma in kana min ashabil yamin. Po në qoftë se është nga të djathtët, fa salamun laka min ashabil yamin. Pra ty të qoftë selam prej të djathtëve, i thuhet. Wa amma in kana min al mukadhibin ad dallin. E në qoftë se është prej përgënjeshtruesve të humbur, fa nuzulun min hamim, mirëseardhja e tyre është pritje me ujë të valë. Wa tasliyatun jahim, dhe djegie nga zjarri i xhehenemit. Inna hadha la huwa al-haqqu al-yakin, e s'ka dyshim se kjo është ajo e vërteta e sigurt. Fasabbih bismi rabbika al-azim, ti lartësoje Zotin tënd të madhëruar. Bismillahirrahmanirrahim. Emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Idha waqa'atil waqi'a, kur të ngjajë ndodhia Kiameti. Lejse lil waqatiha kadhiba. Realitetin e asaj ndodhie nuk ka kush që do ta përgënjeshtrojë. Khafidatun rafi'a. Ajo është që rrëzon, është që ngren lart. Idha rujjatil ardu rajja. Ajo ndodh kur toka tundet me dridhje të forta. Wa busatil jibalu bassa. E kodra shkapërdredhen e bëhen copë e thërrmi. Fa kanat haba'an munbatha, e bëhen pluhur i shpërndarë. Wa kuntum azwajan thalathata, dhe ju të ndaheni në tri grupe. Fa ashabul mejmenati ma ashabul mejmena, e ata të djathtit kush janë ata të djathtit se? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, po të majtit kush janë ata të majtit? Was-sabiqun as-sabiqun, Ndërsa të përparmit janë të dalluar, janë në ballë. Ulaika al-muqarrabun, Ata pra janë më të afruarit te Zoti. Fi jannatin na'im, Janë në xhenetet e begatshme. Thullatun min al-awwalin, Ata janë shumë prej popujve të hershëm. Wa qalilun min al-akhirin, Janë pak prej të mëvonshmëve. Ala sururin mawdunatin, janë në shtretër të qëndisur me ar. Muttaqina alejha mutaqabilin, të mbështetur në to, përballë njëri-tjetrit. Jetufu alejhim wildanun mukhladun, atyre ju shërbejnë djelmosha të gjithmonshëm. Bi akwabin wa abriqa wa ka'sin min ma'in, me gastare me ibrik dhe me gota të mbushura plot prej burimit. La yusaddaun anha wa la yunzifun, prej së cilës pije verë as nuk i dhemb koka e as nuk dehen. Wa faqihatin mimma yatakhayarun, edhe pemë sipas dëshirës së tyre. Wa lahmi at-tayri mimma yashtahun, edhe mish shpezësh, cilin ta duan. Wa hurun 'ain, dhe gratë e tyre janë hyri symëdha. Kemthali lu'lul maknun, si të ishin inxhi të ruajtura. Jaza'an bima kanu ya'malun, shpërblim për atë që ata punuan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thim, aty nuk dëgjojnë fjalë të këqija, as që janë mëkat gënjeshtër. Illa qila salaman salama, vetëm thënie Selam pas selam. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin. E për sa u përket atyre të djathtëve, çka është gjendja e të djathtëve? Fi sidrin makhdud, janë nën drunj të pemëve pa thera, pa gjemba. Wa talhim mamdud, të bananeve me fruta palë e palë. Wa dhillin mamdud, nën hije të përhershme. Wa ma'in maskub, pranë ujit rrjedhës. Wa faqihatin kathira, edhe ndër pemë shumë llojesh. La maktu'atin wa la mamnu'a, që as nuk ndërprehen as nuk janë të ndaluara. Wa furushin marfu'a, edhe shtretër të lartë. Inna ansha'nahunna insha'a, i kemi krijuar ato në krijim të ri. Faj'alnahunna abkara, ato i kemi bërë virgjëresha. Urubban atraba, të dashuruara të një moshe. Li ashabil yamin, për ata të djathtë. Thullatun min al awwalin, janë shumë nga të parët të hershmit. Wa thullatun min al akhirin, janë shumë nga më të vonshmit. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, e të majtit, ç'është puna e të majtëve. Fi samumin wa hamim, janë në vapë të zjarrit dhe në ujë të valë. Wa dhillin min yahmum. dhe në errësirë nga tymi. La baridin wa la kerim, as e freskët as e këndshme. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, ata përpara kësaj kanë qenë të dhënë pas komoditetit. Wa kanu yusirrun ala al-hinthi al-azim, dhe ata vazhdimisht ishin në mëkatin e madh. Wa kanu yakuluna idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Dhe ishin që thonin, a pasi të vdesim të bëhemi dhe e eshtra të kalbur, mend do të ringjallemi? Au abauna al-awwalun, a edhe prindërit tanë të hershëm? Kul innal awwalina wal akhirin, thuaj edhe të parët edhe të fundit. La majmu'una illa miqati yawmin ma'lum. Keni për t'u tubuar në një ditë të caktuar. Thumma innakum ayyuha ad-dallun al-mukadhibun. Pastaj ju o të humbur e përgënjeshtrues. La akiluna min shajarin min zakum. Keni për të ngrënë prej pemës zakum. Famali'una minha al-butun. Prej saj keni për t'i mbushur barqet. Fesharibuna alejhi min al-hamim, e menjëherë pas do të pini prej ujit të vluar. Fesharibuna shurba al-him, do të pini si deveja e etshme. Hadha nuzuluhum yawm ad-din, kjo është mirëseardhja e tyre ditën e gjykimit. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, ne ju kemi krijuar juve, E përse nuk pranoni? Eferaitum ma tumnun, a më tregoni për farën që e derdhni? E entum takhlukunehu em nahnu l-khalikun, a ju e krijoni atë, apo ne jemi që e krijojmë? Nahnu qaddarna bejnekum l-maute wa ma nahnu bimasbukin, ne e kemi caktuar dhe barazuar ndërmjet jush vdekjen dhe ne nuk ka kush që mund të na pengojë. Ala an nubaddila amthalakum wa nunshiakum fi ma la ta'lamun. Ne t'ju zëvendësojmë me të tjerë si ju dhe t'ju krijojmë rishtasi siç nuk dini ju. Wa laqad alimtum an-nasha'ata al-ula falawla tadhakkarun. Ju e keni të njohur zanafillën e parë, e përse nuk mendoni? Afaraytum ma tahruthun. A nuk e shihni atë që mbillni? A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Ajo A ju e bëni të mbijë ajo, apo ne e bëjmë të mbijë? Lau nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Sikur ne të dëshironim, do ta bënim atë të thyer, të shkatërruar, e ju do të mbeteshit gjithmonë të habitur, duke thënë, Innal mughramun, s'ka dyshim se ne mbetëm të dëmtuar. Bel nahnu mahrumun, po jo, ne mbetëm pa të. Efara'aytumul ma'a alladhi tashrabun. A e shihni ujin që po e pini? E antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu al munzilun. A ju e lëshoni atë prej ne, prej reve, apo ne jemi që e lëshojmë? Lau nashau ja'alnahu uxhaxhan falaula tashkurun. Sikur ne të dëshirojmë, e bëjmë atë të njëmër. Përse nuk falënderoni? Afaraytum an-nar allati turun. A keni parë zjarrin që ju e ndizni? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. A ju e krijuat drurin e tij apo ne jemi krijues? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin. Ne e bëmë atë si përkujtim për zjarrin e xhehenemit dhe të nevojshëm për ata në vende të pabanuara në shkretëtirë. Fasabbih bismi rabbikal azim. Pra ti lartësoje emrin e Zotit të Madh. Fala uqsimu bi mawaqin nujum. Betohem në shuarjen, perëndimin e yjeve. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim. E ai është betim i madh sikur ta dini. Innahu laqur'anun karim. Se me të vërtetë ai është Kur'an i famshëm. Fi kitabin maknun. Është një libër të ruajtur. La yamassuhu illa al-mutahharun. Atë nuk e prek kush vetëm të pastrit, melaiket. Tanzilun min rabbil alamin, është i zbritur prej Zotit të botëve. Efe bi hadha al hadithi antum mudhinun, andaj këtij ligjërimi Kurani ju tregoheni të luhatshëm, të pavendosur. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, dhe në vend të falënderimit për furnizimin tuaj, ju jeni që përgënjeshtroni. Falaula idha balagatil hulqum, përse pra kur arrin shpirti në fyt? Wa antum hinadhin tanzurun, dhe ju në atë moment shikoni se ç'po ngjet. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, e ne jemi më afër tek ai se ju, por ju nuk e shihni. Falaula in kuntum ghayra madinin, dhe përse nëse ju nuk jeni përgjegjës për vepra? Terxhiuneha in kuntum sadiqin, nuk e ktheni atë shpirtin të mos dalë. Fa amma in kana min al muqarrabin, E nëse ai i vdekuri është prej të afërmve të Zotit. Fa rauhun wa rayhanun wa jannatun na'im. Ai ka te Zoti kënaqësi, furnizim të mirë dhe xhenet të begatshëm. Wa amma in kana min ashabil yamin. Po në qoftë se është nga të djathtët, fa salamun laka min ashabil yamin. Pra ty të qoftë selam prej të djathtëve, i thuhet. Wa amma in kana min al mukadhibin ad dallin. E në qoftë se është prej përgënjeshtruesve të humbur, fa nuzulun min hamim, mirëseardhja e tyre është pritje me ujë të valë. Wa tasliyatun jahim, dhe djegie nga zjarri i xhehenemit. Inna hadha lahu al haqqul yakin, e s'ka dyshim se kjo është ajo e vërteta e sigurt. Fasabbih bismi rabbikal azim, ti lartësoje Zotin tënd të madhëruar. Bismillahirrahmanirrahim. Emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Idha waqa'atil waqi'a, kur të ngjajë ndodhia Kiametit. Laysa lil waqatiha kadhiba, realitetin e asaj ndodhie nuk ka kush që do ta përgënjeshtrojë. Khafidatun rafi'a, ajo është që rrëzon, është që ngren lart. Idha rujjatil ardu rajja, Ajo ndodh kur toka tundet me dridhje të forta. Wa busatil jibalu bassa, e kodra shkapërdredhen e bëhen copë e thërrmi. Fa kanat haba'an munbatha, e bëhen pluhur i shpërndarë. Wa kuntum azwajan thalathata, dhe ju të ndaheni në tri grupe. Fa ashabul maymanati ma ashabul maymana, e ata të djathtit kush janë ata të djathtit? Se. Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, po të majtit kush janë ata të majtit? Was sabiqun as sabiqun, ndërsa të përparmit janë të dalluar, janë në ballë. Ulaika al muqarrabun, ata pra janë më të afruarit te Zoti. Fi jannatin na'im, janë në xhenetet e begatshme. Thullatun min al-awwalin, ata janë shumë prej popujve të hershëm. Wa qalilun min al-akhirin, janë pak prej të mëvonshmëve. Ala sururin mawdunatin, janë në shtretër të qëndisur me ar. Muttaqin 'alayha mutaqabilin, të mbështetur në to përballë njëri-tjetrit. Jetufu alejhim wildanun mukhladun, atyre ju shërbejnë djelmosha të gjithmonshëm. Bi akuabin wa abriqa wa ka'sin min ma'in, me gastare me ibrik dhe me gota të mbushura plot prej burimit. La yusaddaun anha wa la yunzifun, prej së cilës pije verë as nuk i dhemb koka e as nuk dehen. Wa faqihatin mimma yatakhayyarun, edhe pemë sipas dëshirës së tyre. Wa lahmi at-tayri mimma yashtahun, edhe mish shpezësh, cilin ta duan. Wa hurun 'ain, dhe gratë e tyre janë hyri symëdha. Kemthali lu'lu'l maknun, si të ishin inxhi të ruajtura. Jaza'an bima kanu ya'malun, shpërblim për atë që ata punuan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thim, aty nuk dëgjojnë fjalë të këqija, as që janë mëkat gënjeshtër. Illa qila salaman salama, vetëm thënie selam pas selam. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, e për sa u përket atyre të djathtëve, çka është gjendja e të djathtëve? Fi sidrin makhdud, janë nën drunj të pemëve pa thera, pa gjemba. Wa talhim mamdud, të bananeve me fruta palë e palë. Wa dhillim mamdud, nën hije të përhershme. Wa ma'in maskub, pranë ujit rrjedhës. Wa faqihatin kathira, edhe ndër pemë shumë llojesh. La maktu'atin wa la mamnu'a, që as nuk ndërprehen as nuk janë të ndaluara. Wa furushin marfu'a, edhe shtretër të lartë. Inna ansha'nahunna insha'a, i kemi krijuar ato në krijim të ri. Faj'alnahunna abkara, ato i kemi bërë virgjëresha. Urban atraba, të dashuruara të një moshe. Li ashabil yamin, për ata të djathtë. Thullatun min al awwalin, janë shumë nga të parët të hershmit. Wa thullatun min al-akhirin, janë shumë nga më të vonshmit. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, e të majtit, ç'është puna e të majtëve. Fi samumin wa hamim, janë në vapë të zjarrit dhe në ujë të valë. Wa dhillin min yahmum, dhe në errësirë nga tymi. La baridin wa la karim. As e freskët, as e këndshme. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Ata përpara kësaj kanë qenë të dhënë pas komoditetit. Wa kanu yusirrun ala al-hinth al-azim. Dhe ata vazhdimisht ishin në mëkatin e madh. Wa kanu yaquluna idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Dhe ishin që thonin, a pasi të vdesim të bëhemi dhe e eshtra të kalbur, mend do të ringjallemi? Au abauna al-awwalun. A edhe prindërit tanë të hershëm? Kul innal awwalina wal akhirin. Thuaj edhe të parët, edhe të fundit. La majmu'una illa miqati yawmin ma'lum. Keni për t'u tubuar në një ditë të caktuar. Thumma innakum ayyuha ad-dallun al-mukadhibun. Pastaj ju o të humbur e përgënjeshtrues. La'akiluna min shajarin min zakum. Keni për të ngrënë prej pemës zakum. Famali'una minha al-butun. Prej saj keni për t'i mbushur barqet. Fasharibuna alayhi min al-hamim. E menjëherë pas do të pini prej ujit të vluar. Fasharibuna shurbal him. Do të pini si deveja e etshme. Hadha nuzuluhum yawma ad-din. Kjo është mirëseardhja e tyre ditën e gjykimit. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Ne ju kemi krijuar juve, e përse nuk pranoni? Afaraytum ma tumnun. A më tregoni për farën që e derdhni? A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. A ju e krijoni atë apo ne jemi që e krijojmë? Nahnu qaddarna bainakum al-maut wa ma nahnu bimasbuqin. Ne e kemi caktuar dhe barazuar ndërmjet jush vdekjen dhe ne nuk ka kush që mund të na pengojë. Ala an nubaddila amthalakum wa nunshiakum fi ma la ta'lamun. Ne t'ju zëvendësojmë me të tjerë si ju dhe t'ju krijojmë rishtasi siç nuk dini ju. Wa laqad alimtum an-nasha'ata al-ula falawla tadhakkarun. Ju e keni të njohur zanafillën e parë, e përse nuk mendoni? Afaraytum ma tahruthun. A nuk e shihni atë që mbillni? A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Ajo a ju e bëni të mbijë ajo apo ne e bëjmë të mbijë? Law nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Sikur ne të dëshironim, do ta bënim atë të thyer, të shkatërruar, e ju do të mbeteshit gjithmonë të habitur, duke thënë, Inna al-mughramun, s'ka dyshim se ne mbetëm të dëmtuar. Bel nahnu mahrumun, po jo, ne mbetëm pa të. Afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun. A e shihni ujin që po e pini? A antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. A ju e lëshoni atë prej ne, prej reve, apo ne jemi që e lëshojmë? Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Sikur ne të dëshirojmë, e bëjmë atë të njëmët. Përse nuk falënderoni? Afara'aytum an-nara allati turun. A keni parë zjarrin që ju e ndizni? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. A ju e krijuat drurin e tij apo ne jemi krijues? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil-muqwin. Ne e bëmë atë si përkujtim për zjarrin e xhehenemit dhe të nevojshëm për ata në vende të pabanuara në shkretëtirë. Fasabbih bismi rabbika al-'azim. Pra ti lartësoje emrin e Zotit të Madh. Fala uqsimu bi mawaqin nujum. Betohem në shuarjen, perëndimin e yjeve. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim. E ai është betim i madh sikur ta dini. Innahu laqur'anun karim. Se me të vërtetë ai është Kur'an i famshëm. Fi kitabin maknun. Është një libër të ruajtur. La yamassuhu illa al-mutahharun. Atë nuk e prek kush vetëm të pastrit, melajket. Tanzilun min rabbil alamin, është i zbritur prej Zotit të botëve. Efe bi hadha al hadithi antum mudhinun, andaj këtij ligjërimi Kurani ju tregoheni të luhatshëm, të pavendosur. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, dhe në vend të falënderimit për furnizimin tuaj, ju jeni që përgënjeshtroni. Falaula idha balagatil hulqum, përse pra kur arrin shpirti në fyt? Wa antum hinadhin tanzurun, dhe ju në atë moment shikoni se ç'po ngjet. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, e ne jemi më afër tek ai se ju, por ju nuk e shihni. Falaula in kuntum ghayra madinin, dhe përse nëse ju nuk jeni përgjegjës për vepra? Terxhiuneha in kuntum sadiqin, nuk e ktheni atë shpirtin të mos dalë. Fa amma in kana min al muqarrabin. E nëse ai i vdekuri është prej të afërmve të Zotit. Fa rauhun wa rayhanun wa jannatun na'im. Ai ka te Zoti kënaqësi, furnizim të mirë dhe xhenet të begatshëm. Wa amma in kana min ashabil yamin. Po në qoftë se është nga të djathtët, fa salamun laka min ashabil yamin. Pra ty të qoftë selam prej të djathtëve, i thuhet. Wa amma in kana min al mukadhibin ad-dallin. E në qoftë se është prej përgënjeshtruesve të humbur, fa nuzulun min hamim, mirëseardhja e tyre është pritje me ujë të valë. Wa tasliyatun jahim, dhe djegie nga zjarri i xhehenemit. Inna hadha lahu al-haqqul yakin, e s'ka dyshim se kjo është ajo e vërteta e sigurt. Fasabbih bismi rabbika al-azim, ti lartësoje Zotin tënd të madhëruar. Bismillahirrahmanirrahim. Emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Idha waqa'atil waqi'a, kur të ngjajë ndodhia Kiameti. Lejse lil waqatiha kadhiba. Realitetin e asaj ndodhie nuk ka kush që do ta përgënjeshtrojë. Khafidatun rafi'a. Ajo është që rrëzon, është që ngren lart. Idha rujjatil ardu rajja. Ajo ndodh kur toka tundet me dridhje të forta. Wa busatil jibalu bassa. E kodra shkapërdredhen e bëhen copë e thërrmi. Fa kanat haba'an munbatha, e bëhen pluhur i shpërndarë. Wa kuntum azwajan thalathata, dhe ju të ndaheni në tri grupe. Fa ashabul maymanati ma ashabul maymana, e ata të djathtit kush janë ata të djathtit se? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, po të majtit kush janë ata të majtit? Was-sabiqun as-sabiqun, Ndërsa të përparmit janë të dalluar, janë në ballë. Ulaika al-muqarrabun, Ata pra janë më të afruarit te Zoti. Fi jannatin na'im, Janë në xhenetet e begatshme. Thullatun min al-awwalin, Ata janë shumë prej popujve të hershëm. Wa qalilun min al-akhirin, Janë pak prej të mëvonshmëve. Ala sururin mawdunatin, Janë në shtretër të qëndisur me ar. Muttaqina alejha mutaqabilin, Të mbështetur në to, përballë njëri-tjetrit. Yatufu alejhim wildanun mukhladun, Atyre ju shërbejnë djelmosha të gjithmonshëm. Bi akwabin wa abriqa wa ka'sin min ma'in, Me gastare me ibrik dhe me gota të mbushura plot prej burimit. La yusaddaun anha wa la yunzifun, prej së cilës pije verë as nuk i dhemb koka e as nuk dehen. Wa faqihatin mimma yatakhayyarun, edhe pemë sipas dëshirës së tyre. Wa lahmi at-tayri mimma yashtahun, edhe mish shpezësh, cilin ta duan. Wa hurun 'ain, dhe gratë e tyre janë hyri symëdha. Kamthali lu'lul maknun, si të ishin inxhi të ruajtura. Jaza'an bima kanu ya'malun, shpërblim për atë që ata punuan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thim, aty nuk dëgjojnë fjalë të këqija, as që janë mëkat gënjeshtër. Illa qila salaman salama, vetëm thënie selam pas selam. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, e për sa u përket atyre të djathtëve, çka është gjendja e të djathtëve? Fi sidrin makhdud, janë nën drunj të pemëve pa thera, pa gjemba. Wa talhim mamdud, të bananeve me fruta palë e palë. Wa dhillin mamdud, nën hije të përhershme. Wa ma'in maskub, pranë ujit rrjedhës. Wa faqihatin kathira, edhe ndër pemë shumë llojesh. La maktu'atin wa la mamnu'a, që as nuk ndërprehen, as nuk janë të ndaluara. Wa furushin marfu'a, edhe shtretër të lartë. Inna ansha'nahunna insha'a, i kemi krijuar ato në krijim të ri. Faj'alnahunna abkara, ato i kemi bërë virgjëresha. Urubban atraba, të dashuruara të një moshe. Li ashabil yamin, për ata të djathtë. Thullatun min al awwalin, janë shumë nga të parët të hershmit. Wa thullatun min al-akhirin, janë shumë nga më të vonshmit. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, e të majtit, ç'është puna e të majtëve. Fi samumin wa hamim, janë në vapë të zjarrit dhe në ujë të valë. Wa dhillin min yahmum. dhe në errësirë nga tymi. La baridin wa la kerim, as e freskët, as e këndshme. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, ata përpara kësaj kanë qenë të dhënë pas komoditetit. Wa kanu yusirrun ala al-hinthi al-azim, dhe ata vazhdimisht ishin në mëkatin e madh. Wa kanu yakuluna idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Dhe ishin që thonin, a pasi të vdesim të bëhemi dhe e eshtra të kalbur, mend do të ringjallemi? Au abauna al-awwalun. A edhe prindërit tanë të hershëm? Kul innal awwalina wal akhirin. Thuaj edhe të parët, edhe të fundit. La majmu'una illa miqati yawmin ma'lum. Keni për t'u tubuar në një ditë të caktuar. Thumma innakum ayyuha ad-dallun al-mukadhibun. Pastaj ju o të humbur e përgënjeshtrues. La'akiluna min shajarin min zakum. Keni për të ngrënë prej pemës zakum. Famali'una minha al-butun. Prej saj keni për t'i mbushur barqet. Fesharibuna alejhi min al-hamim, e menjëherë pas do të pini prej ujit të vluar. Fesharibuna shurba al-him, do të pini si deveja e etshme. Hadha nuzuluhum yawm ad-din, kjo është mirëseardhja e tyre ditën e gjykimit. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, ne ju kemi krijuar juve, E përse nuk pranoni? Eferaitum ma tumnun, a më tregoni për farën që e derdhni? E entum takhlukunehu em nahnul khalikun, a ju e krijoni atë, apo ne jemi që e krijojmë? Nahnu qaddarna bejnekumul maute wa ma nahnu bimasbukin, ne e kemi caktuar dhe barazuar ndërmjet jush vdekjen dhe ne nuk ka kush që mund të na pengojë. Ala an nubaddila amthalakum wa nunshiakum fi ma la ta'lamun. Ne t'ju zëvendësojmë me të tjerë si ju dhe t'ju krijojmë rishtasi siç nuk dini ju. Wa laqad alimtum an-nasha'ata al-ula falawla tadhakkarun. Ju e keni të njohur zanafillën e parë, e përse nuk mendoni? Afaraytum ma tahruthun. A nuk e shihni atë që mbillni? A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Ajo a ju e bëni të mbijë ajo, apo ne e bëjmë të mbijë? Law nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Sikur ne të dëshironim, do ta bënim atë të thyer, të shkatërruar, e ju do të mbeteshit gjithmonë të habitur, duke thënë, Innal mughramun, s'ka dyshim se ne mbetëm të dëmtuar. Bel nahnu mahrumun, po jo, ne mbetëm pa të. Efara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, A e shihni ujin që po e pini? E antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun. A ju e lëshoni atë prej neve, prej reve, apo ne jemi që e lëshojmë? Lau nasha'u ja'alnahu uxhaxhan falawla tashkurun. Sikur ne të dëshirojmë, e bëjmë atë të njemël. Përse nuk falënderoni? Afara'aytumun nara allati turun. A keni parë zjarrin që ju e ndizni? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. A ju e krijuat drurin e tij apo ne jemi krijues? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin. Ne e bëmë atë si përkujtim për zjarrin e xhehenemit dhe të nevojshëm për ata në vende të pabanuara në shkretëtirë. Fasabbih bismi rabbikal azim. Pra ti lartësoje emrin e Zotit të Madh. Fala uqsimu bi mawaqin nujum. Betohem në shuarjen, perëndimin e yjeve. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim. E ai është betim i madh sikur ta dini. Innahu laqur'anun karim. Se me të vërtetë ai është Kur'an i famshëm. Fi kitabin maknun. Është një libër të ruajtur. La yamassuhu illa al-mutahharun. Atë nuk e prek kush vetëm të pastrit, melaiket. Tanzilun min rabbil alamin, është i zbritur prej Zotit të botëve. Efe bi hadhal hadithi antum mudhinun, andaj këtij ligjërimi Kurani ju tregoheni të luhatshëm, të pavendosur. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, dhe në vend të falënderimit për furnizimin tuaj, ju jeni që përgënjeshtroni. Falaula idha balagatil hulqum, përse pra kur arrin shpirti në fyt? Wa antum hinadhin tanzurun, dhe ju në atë moment shikoni se ç'po ngjet. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, e ne jemi më afër tek ai se ju, por ju nuk e shihni. Falaula in kuntum ghayra madinin, dhe përse nëse ju nuk jeni përgjegjës për vepra? Terxhiuneha in kuntum sadiqin, nuk e ktheni atë shpirtin të mos dalë. Fa amma in kana min al muqarrabin, E nëse ai i vdekuri është prej të afërmve të Zotit. Fa rauhun wa raihanun wa jannatun na'im. Ai ka te Zoti kënaqësi, furnizim të mirë dhe xhenet të begatshëm. Wa amma in kana min ashabil yamin. Po në qoftë se është nga të djathtët, fa salamun laka min ashabil yamin. Pra ty të qoftë selam prej të djathtëve, i thuhet. Wa amma in kana min al mukadhibin ad-dallin. E në qoftë se është prej përgënjeshtruesve të humbur, fa nuzulun min hamim, mirëseardhja e tyre është pritje me ujë të valë. Wa tasliyatun jahim, dhe djegje nga zjarri i xhehenemit. Inna hadha lahu al-haqqul yakin, e s'ka dyshim se kjo është ajo e vërteta e sigurt. Fasabbih bismi rabbikal azim, ti lartësoje Zotin tënd të madhëruar. Bismillahirrahmanirrahim. Emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Idha waqatil waqia, kur të ngjajë ndodhia Kiametit. Lejse lil waqatiha kadhiba, realitetin e asaj ndodhie nuk ka kush që do ta përgënjeshtrojë. Khafidatun rafi'a, ajo është që rrëzon, është që ngren lart. Idha rujjatil ardu rajja, ajo ndodh kur toka tundet me dridhje të forta. Wa busatil jibalu bassa, e kodra shkapërdredhen e bëhen copë e thërrmi. Fa kanat haba'an munbatha, e bëhen pluhur i shpërndarë. Wa kuntum azwajan thalathata, dhe ju të ndaheni në tri grupe. Fa ashabul maymanati ma ashabul maymana, e ata të djathtit, kush janë ata të djathtit se? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, po të majtit, kush janë ata të majtit? Was-sabiqun as-sabiqun, besa të përparmit janë të dalluar, janë në ballë. Ulaika al-muqarrabun, ata pra janë më të afruarit te Zoti. Fi jannatin na'im, janë në xhenetet e begatshme. Thullatun min al-awwalin, ata janë shumë prej popujve të hershëm. Wa qalilun min al-akhirin, janë pak prej të mëvonshmëve. Ala sururin mawdunatin, janë në shtretër të qëndisur me ar. Muttaqina alejha mutaqabilin, të mbështetur në to, përballë njëri tjetrit. Yatufu alejhim wildanun mukhladun, atyre ju shërbejnë djelmoshat të gjithmonshëm. Bi akwabin wa abriqa wa ka'sin min ma'in, me gastare me ibrik dhe me gota të mbushura plot prej burimit. La yusaddaun anha wa la yunzifun, prej së cilës pije verë as nuk i dhemb koka e as nuk dehen. Wa faqihatin mimma yatakhayyarun, edhe pemë sipas dëshirës së tyre. Wa lahmi at-tayri mimma yashtahun, edhe mish shpezësh, cilin ta duan. Wa hurun 'ain, dhe gratë e tyre janë hyri symëdha. Kamthali lu'lul maknun, si të ishin inxhi të ruajtura. Jaza'an bima kanu ya'malun, shpërblim për atë që ata punuan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thim, aty nuk dëgjojnë fjalë të këqija, as që janë mëkat gënjeshtër. Illa qila salaman salama, vetëm thënie selam pas selam. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, e për sa u përket atyre të djathtëve, çka është gjendja e të djathtëve? Fi sidrin makhdud, janë nën drunj të pemëve pa thera, pa gjemba. Wa talhim mamdud, të bananeve me fruta palë e palë. Wa dhillim mamdud, nën hije të përhershme. Wa ma'in maskub, pranë ujit rrjedhës. Wa faqihatin kathira, edhe ndër pemë shumë llojesh. La maktu'atin wa la mamnu'a, që as nuk ndërprehen, as nuk janë të ndaluara. Wa furushin marfu'a, edhe shtretër të lartë. Inna ansha'nahunna insha'a, i kemi krijuar ato në krijim të ri. Faj'alnahunna abkara, ato i kemi bërë virgjëresha. Urubban atraba, të dashuruara të një moshe. Li ashabil yamin, për ata të djathtë. Thullatun min al awwalin, janë shumë nga të parët të hershmit. Wa thullatun min al akhirin, janë shumë nga më të vonshmit. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, e të majtit, ç'është puna e të majtëve. Fi samumin wa hamim, janë në vapë të zjarrit dhe në ujë të valë. Wa dhillin min yahmum. dhe në errësirë nga tymi. La baridin wa la kerim, as e freskët as e këndshme. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, ata përpara kësaj kanë qenë të dhënë pas komoditetit. Wa kanu yusirrun ala al-hinthi al-azim, dhe ata vazhdimisht ishin në mëkatin e madh. Wa kanu yakuluna idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Dhe ishin që thonin, a pasi të vdesim të bëhemi dhe e eshtra të kalbur, mend do të ringjallemi? Au abauna al-awwalun, a edhe prindërit tanë të hershëm? Kul innal awwalina wal akhirin, thuaj edhe të parët, edhe të fundit. La majmu'una illa miqati yawmin ma'lum. Keni për t'u tubuar në një ditë të caktuar. Thumma innakum ayyuha ad-dallun al-mukadhibun. Pastaj ju o të humbur e përgënjeshtrues. La'akiluna min shajarin min zakum. Keni për të ngrënë prej pemës zakum. Famali'una minha al-butun. Prej saj keni për t'i mbushur barqet. Fesharibuna alejhi min al-hamim, e menjëherë pas do të pini prej ujit të vluar. Fesharibuna shurbal him, do të pini si deveja e etshme. Hadha nuzuluhum yawma ad-din, kjo është mirëseardhja e tyre ditën e gjykimit. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, ne ju kemi krijuar juve, E përse nuk pranoni? Eferaitum ma tumnun, a më tregoni për farën që e derdhni? E entum takhlukunehu em nahnu l-khalikun, a ju e krijoni atë, apo ne jemi që e krijojmë? Nahnu qaddarna bejnekum l-maute wa ma nahnu bimasbukin, ne e kemi caktuar dhe barazuar ndërmjet jush vdekjen dhe ne nuk ka kush që mund të na pengojë. Ala an nubaddila amthalakum wa nunshiakum fi ma la ta'lamun. Ne t'ju zëvendësojmë me të tjerë si ju dhe t'ju krijojmë rishtasi siç nuk dini ju. Wa laqad alimtum an-nasha'ata al-ula falawla tadhakkarun. Ju e keni të njohur zanafillën e parë, e përse nuk mendoni? Afara'aytum ma tahruthun. A nuk e shihni atë që mbillni? A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Ajo A ju e bëni të mbijë ajo, apo ne e bëjmë të mbijë? Lau nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Sikur ne të dëshironim, do ta bënim atë të thyer, të shkatërruar, e ju do të mbeteshit gjithmonë të habitur, duke thënë, Inna al-mughramun, s'ka dyshim se ne mbetëm të dëmtuar. Bel nahnu mahrumun, po jo, ne mbetëm pa të. Efara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun. A e shihni ujin që po e pini? E antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. A ju e lëshoni atë prej neve, prej reve, apo ne jemi që e lëshojmë? Lau nasha'u ja'alnahu uxhaxhan falawla tashkurun. Sikur ne të dëshirojmë, e bëjmë atë të njëmët. Përse nuk falënderoni? Afara'aytum an-nara allati turun. A keni parë zjarrin që ju e ndizni? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un? A ju e krijuat drurin e tij apo ne jemi krijues? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil-muqwin. Ne e bëmë atë si përkujtim për zjarrin e xhehenemit dhe të nevojshëm për ata në vende të pabanuara në shkretëtirë. Fasabbih bismi rabbika al-'azim. Pra ti lartësoje emrin e Zotit të Madh. Fala uqsimu bi mawaqi an-nujum. Betohem në shuarjen, perëndimin e yjeve. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim. E ai është betim i madh sikur ta dini. Innahu laqur'anun karim. Se me të vërtetë ai është Kur'an i famshëm. Fi kitabin maknun. Është një libër të ruajtur. La yamassuhu illa al-mutahharun. Atë nuk e prek kush vetëm të pastrit, melajket. Tanzilun min Rabbil alamin, është i zbritur prej Zotit të botëve. Efe bi hadhal hadithi antum mudhinun, andaj këtij ligjërimi Kurani ju tregoheni të luhatshëm, të pavendosur. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, dhe në vend të falënderimit për furnizimin tuaj, ju jeni që përgënjeshtroni. Falaula idha balagatil hulqum, përse pra, kur arrin shpirti në fyt. Wa antum hinadhin tanzurun, dhe ju në atë moment shikoni se ç'po ngjet. Wa nahnu akrabu ilejhi minkum walakin la tubsirun, e ne jemi më afër tek ai se ju, por ju nuk e shihni. Falaula in kuntum ghayra madinin, dhe përse, nëse ju nuk jeni përgjegjës për vepra. Terxhiuneha in kuntum sadiqin, nuk e ktheni atë shpirtin të mos dalë. Fa amma in kana min al muqarrabin, E nëse ai i vdekuri është prej të afërmve të Zotit. Fa rauhun wa rayhanun wa jannatun na'im. Ai ka te Zoti kënaqësi, furnizim të mirë dhe xhenet të begatshëm. Wa amma in kana min ashabil yamin. Po në qoftë se është nga të djathtët, fa salamun laka min ashabil yamin. Pra ty të qoftë selam prej të djathtëve, i thuhet. Wa amma in kana min al mukadhibin ad-dallin. E në qoftë se është prej përgënjeshtruesve të humbur, fa nuzulun min hamim, mirëseardhja e tyre është pritje me ujë të valë. Wa tasliyatun jahim, dhe djegje nga zjarri i xhehenemit. Inna hadha lahu al-haqqul yakin, e s'ka dyshim se kjo është ajo e vërteta e sigurt. Fasabbih bismi rabbika al-azim, ti lartësoje Zotin tënd të madhëruar. Bismillahi Rrahmani Rrahim. Emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Idha waqati al-waqia, kur të ngjajë ndodhia Kiametit. Laysa lil waqatiha kadhiba, realitetin e asaj ndodhie nuk ka kush që do ta përgënjeshtrojë. Khafidatun rafi'a, ajo është që rrëzon, është që ngren lart. Idha rujjatil ardu rajja, ajo ndodh kur toka tundet me dridhje të forta. Wa busatil jibalu bassa, e kodra shkapërdredhen e bëhen copë e thërmi. Fa kanat haba'an munbatha, e bëhen pluhur i shpërndar. Wa kuntum azwajan thalathata, dhe ju të ndaheni në tri grupe. Fa ashabul maymanati ma ashabul maymana, e ata të djathtit, kush janë ata të djathtit se? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, po të majtit, kush janë ata të majtit? Was-sabiqun as-sabiqun, sa të përparmit janë të dalluar, janë në ballë. Ulaika al-muqarrabun, ata pra janë më të afruarit te Zoti. Fi jannatin na'im, janë në xhenetet e begatshme. Thullatun min al-awwalin, ata janë shumë prej popujve të hershëm. Wa qalilun min al-akhirin, janë pak prej të mëvonshmëve. Ala sururin mawdunatin, janë në shtretër të qëndisur me ar. Muttaqin alayha mutaqabilin, të mbështetur në to, përballë njëri tjetrit. Yatufu alayhim wildanun mukhladun, atyre ju shërbejnë djelmoshat të gjithmonshëm. Bi akwabin wa abriqa wa ka'sin min ma'in, me gastare me ibrik dhe me gota të mbushura plot prej burimit. La yusaddaun anha wa la yunzifun, prej së cilës pije verë as nuk i dhem koka e as nuk dehen. Wa faqihatin mimma yatakhayyarun, edhe pemë sipas dëshirës së tyre. Wa lahmi at-tayri mimma yashtahun, edhe mish shpezësh, cilin ta duan. Wa hurun 'ain, dhe gratë e tyre janë hyri sy mëdha. Kamthali lu'lul maknun, si të ishin inxhi të ruajtura. Jaza'an bima kanu ya'malun, shpërblim për atë që ata punuan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thim, aty nuk dëgjojnë fjalë të këqija, as që janë mëkat gënjeshtër. Illa qila salaman salama, vetëm thënie selam pas selam. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, e për sa u përket atyre të djathtëve, çka është gjendja të djathtëve? Fi sidrin makhdud, janë nën drunj të pemëve pa thera, pa gjemba. Wa talhim mamdud, të bananeve me fruta palë e palë. Wa dhillim mamdud, nën hije të përhershme. Wa ma'in maskub, pranë ujit rrjedhës. Wa faqihatin kathira, edhe ndër pemë shumë llojesh. La maktuatin wa la mamnua, që as nuk ndërprehen, as nuk janë të ndaluara. Wa furushin marfu'a, edhe shtretër të lartë. Inna ansha'nahunna insha'a, i kemi krijuar ato në krijim të ri. Ja'alnahunna abkara, ato i kemi bërë virgjëresha. Urubban atraba, të dashuruara të një moshe. Li ashabil yamin, për ata të djathtë. Thullatun min al-awwalin, janë shumë nga të parët të hershmit. Wa thullatun min al-akhirin, janë shumë nga më të vonshmit. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, e të majtit, ç'është puna e të majtëve. Fi samumin wa hamim, janë në vapë të zjarrit dhe në ujë të valë. Wa dhillin min yahmum. dhe në errësirë nga tymi. La baridin wa la kerim, as e freskët as e këndshme. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, ata përpara kësaj kanë qenë të dhënë pas komoditetit. Wa kanu yusirrun ala al-hinthi al-azim, dhe ata vazhdimisht ishin në mëkatin e madh. Wa kanu yakuluna idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Dhe ishin që thonin, a pasi të vdesim të bëhemi dhe e eshtra të kalbur, mend do të ringjallemi? Au abauna al-awwalun, a edhe prindërit tanë të hershëm? Kul innal awwalina wal akhirin, thuaj edhe të parët edhe të fundit. La majmu'una illa miqati yawmin ma'lum. Keni për t'u tubuar në një ditë të caktuar. Thumma innakum ayyuha ad-dallun al-mukadhibun. Pastaj ju o të humbur e përgënjeshtrues. La akiluna min shajarin min zakum. Keni për të ngrënë prej pemës zakum. Famali'una minha al-butun. Prej saj keni për t'i mbushur barqet. Fesharibuna alejhi min al-hamim, e menjëherë pas do të pini prej ujit të vluar. Fesharibuna shurba al-him, do të pini si deveja e etshme. Hadha nuzuluhum yawm ad-din, kjo është mirëseardhja e tyre ditën e gjykimit. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, ne ju kemi krijuar juve, E përse nuk pranoni? Eferaitum ma tumnun, a më tregoni për farën që e derdhni? E antum takhlukunehu em nahnu l-khalikun, a ju e krijoni atë, apo ne jemi që e krijojmë? Nahnu qaddarna bejnekum l-maute wa ma nahnu bimasbuqin, ne e kemi caktuar dhe barazuar ndërmjet jush vdekjen dhe ne nuk ka kush që mund të na pengojë. Ala an nubaddila amthalakum wa nunshiakum fi ma la ta'lamun. Ne t'ju zëvendësojmë me të tjerë si ju dhe t'ju krijojmë rishtasi siç nuk dini ju. Wa laqad alimtum an-nasha'ata al-ula falawla tadhakkarun. Ju e keni të njohur zanafillën e parë, e përse nuk mendoni? Afaraytum ma tahruthun. A nuk e shihni atë që mbillni? A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Ajo A ju e bëni të mbijë ajo, apo ne e bëjmë të mbijë? Lau nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Sikur ne të dëshironim, do ta bënim atë të thyer, të shkatërruar, e ju do të mbeteshit gjithmonë të habitur, duke thënë, Innal mughramun, s'ka dyshim se ne mbetëm të dëmtuar. Bel nahnu mahrumun, po jo, ne mbetëm pa të. Efara'aytumul ma'a alladhi tashrabun. A e shihni ujin që po e pini? E antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu al munzilun. A ju e lëshoni atë prej ne, prej reve, apo ne jemi që e lëshojmë? Lau nashau ja'alnahu uxhaxhan falaula tashkurun. Sikur ne të dëshirojmë, e bëjmë atë të njëmët. Përse nuk falënderoni? Afaraytum an-nar allati turun. A keni parë zjarrin që ju e ndizni? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. A ju e krijuat drurin e tij apo ne jemi krijues? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil-muqwin. Ne e bëmë atë si përkujtim për zjarrin e xhehenemit dhe të nevojshëm për ata në vende të pabanuara në shkretëtirë. Fasabbih bismi rabbikal azim. Pra ti lartësoje emrin e Zotit të Madh. Fala uqsimu bi mawaqin nujum. Betohem në shuarjen, perëndimin e yjeve. Wa innahu laqasamun law ta'lamun azim. E ai është betim i madh sikur ta dini. Innahu laqur'anun karim. Se me të vërtetë ai është Kur'an i famshëm. Fi kitabin maknun. Është një libër të ruajtur. La yamassuhu illa al-mutahharun. Atë nuk e prek kush vetëm të pastrit, melajket. Tanzilun min rabbil alamin, është i zbritur prej Zotit të botëve. Efe bi hadha al hadithi antum mudhinun, andaj këtij ligjërimi Kurani ju tregoheni të luhatshëm, të pavendosur. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, dhe në vend të falënderimit për furnizimin tuaj, ju jeni që përgënjeshtroni. Falaula idha balagatil hulqum, përse pra kur arrin shpirti në fyt? Wa antum hinadhin tanzurun, dhe ju në atë moment shikoni se ç'po ngjet. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, e ne jemi më afër tek ai se ju, por ju nuk e shihni. Falaula in kuntum ghayra madinin, dhe përse nëse ju nuk jeni përgjegjës për vepra? Terxhiuneha in kuntum sadiqin, nuk e ktheni atë shpirtin të mos dalë. Fa amma in kana min al muqarrabin, E nëse ai i vdekuri është prej të afërmve të Zotit. Fa rauhun wa raihanun wa xhennatun naim. Ai ka te Zoti kënaqësi, furnizim të mirë dhe xhenet të begatshëm. Wa amma in kana min ashabil yamin. Po në qoftë se është nga të djathtët, fa salamun laka min ashabil yamin. Pra ty të qoftë selam prej të djathtëve, i thuhet. Wa amma in kana min al mukadhibin ad dallin. E në qoftë se është prej përgënjeshtruesve të humbur, fa nuzulun min hamim, mirëseardhja e tyre është pritje me ujë të valë, wa tasliyatun jahim, dhe djegie nga zjarri i xhehenemit. Inna hadha lahu al-haqqul yaqin, e s'ka dyshim se kjo është ajo e vërteta e sigurt. Fasabbih bismi rabbikal azim, ti lartësoje Zotin tënd të madhëruar. Bismillahirrahmanirrahim. Emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Idha waqatil waqia, kur të ngjajë ndodhia Kiameti. Lejse lil waqatiha kadhiba. Realitetin e asaj ndodhie nuk ka kush që do ta përgënjeshtrojë. Khafidatun rafi'a. Ajo është që rrëzon, është që ngren lart. Idha rujjatil ardu rajja. Ajo ndodh kur toka tundet me dridhje të forta. Wa busatil jibalu bassa. E kodra shkapërdredhen e bëhen copë e thërrmi. Fa kanat haba'an munbatha, e bëhen pluhur i shpërndarë. Wa kuntum azwajan thalathata, dhe ju të ndaheni në tri grupe. Fa ashabul mejmenati ma ashabul mejmena, e ata të djathtit, kush janë ata të djathtit se? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, po të majtit, kush janë ata të majtit? Was-sabiqun as-sabiqun, Besa të përparmit janë të dalluar, janë në ballë. Ulaika al-muqarrabun, ata pra janë më të afruarit te Zoti. Fi jannatin na'im, janë në xhenetet e begatshme. Thullatun min al-awwalin, ata janë shumë prej popujve të hershëm. Wa qalilun min al-akhirin, janë pak prej të mëvonshmëve. Ala sururin mawdunatin, janë në shtretër të qëndisur me ar. Muttaqina alejha mutaqabilin, të mbështetur në to, përballë njëri-tjetrit. Yatufu alejhim wildanun mukhladun, atyre ju shërbejnë djelmosha të gjithmonshëm. Bi akwabin wa abriqa wa ka'sin min ma'in, me gastare me ibrik dhe me gota të mbushura plot prej burimit. La yusaddaun anha wa la yunzifun, prej së cilës pije verë as nuk i dhemb koka e as nuk dehen. Wa faqihatin mimma yatakhayyarun, edhe pemë sipas dëshirës së tyre. Wa lahmi at-tayri mimma yashtahun, edhe mish shpezësh, cilin ta duan. Wa hurun 'ain, dhe gratë e tyre janë hyri symëdha. Kemthali lu'lul maknun, si të ishin inxhi të ruajtura. Jaza'an bima kanu ya'malun, shpërblim për atë që ata punuan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thim, aty nuk dëgjojnë fjalë të këqija, as që janë mëkat gënjeshtër. Illa qila salaman salama, vetëm thënie selam pas selam. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, e për sa u përket atyre të djathtëve, çka është gjendja e të djathtëve? Fi sidrin makhdud, janë nën drunj të pemëve pa thera, pa gjemba. Wa talhim mamdud, të bananeve me fruta palë e palë. Wa dhillim mamdud, nën hije të përhershme. Wa ma'in maskub, pranë ujit rrjedhës. Wa faqihatin kathira, edhe ndër pemë shumë llojesh. La maktu'atin wa la mamnu'a, që as nuk ndërprehen, as nuk janë të ndaluara. Wa furushin marfu'a, edhe shtretër të lartë. Inna ansha'nahunna insha'a, i kemi krijuar ato në krijim të ri. Faj'alnahunna abkara, ato i kemi bërë virgjëresha. Urubban atraba, të dashuruara të një moshe. Li ashabil yamin, për ata të djathtë. Thullatun min al awwalin, janë shumë nga të parët të hershmit. Wa thullatun min al akhirin, janë shumë nga më të vonshmit. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, e të majtit, ç'është puna e të majtëve. Fi samumin wa hamim, janë në vapë të zjarrit dhe në ujë të valë. Wa dhillin min yahmum, dhe në errësirë nga tymi. La baridin wa la karim. as e freskët, as e këndshme. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Ata përpara kësaj kanë qenë të dhënë pas komoditetit. Wa kanu yusirrun ala al-hinth al-azim. Dhe ata vazhdimisht ishin në mëkatin e madh. Wa kanu yaquluna idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Dhe ishin që thonin, a pasi të vdesim të bëhemi dhe e eshtra të kalbur, mend do të ringjallemi? Au abauna al-awwalun. A edhe prindërit tanë të hershëm? Kul innal awwalina wal akhirin. Thuaj edhe të parët, edhe të fundit. La majmu'una illa miqati yawmin ma'lum. Keni për të tubuar në një ditë të caktuar. Thumma innakum ayyuha ad-dallun al-mukadhibun. Pastaj ju o të humbur e përgënjeshtrues. Laqiluna min shajarin min zakum. Keni për të ngrënë prej pemës zakum. Famali'una minha al-butun. Prej saj keni për t'i mbushur barqet. Fasharibuna alayhi min al-hamim. E menjëherë pas do të pini prej ujit të vluar. Fasharibuna shurba al-him. Do të pini si deveja e etshme. Hadha nuzuluhum yawm ad-din. Kjo është mirëseardhja e tyre ditën e gjykimit. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Ne ju kemi krijuar juve, e përse nuk pranoni? E faraitum ma tumnun. A më tregoni për farën që e derdhni? E antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. A ju e krijoni atë, apo ne jemi që e krijojmë? Nahnu qaddarna bainakum al-maut wa ma nahnu bimasbuqin. Ne kemi caktuar dhe barazuar ndërmjet jush vdekje dhe ne nuk ka kush që mund të na pengojë. Ala an nubaddila al-amthalakum wa nunshiakum fi ma la ta'lamun. Ne t'ju zëvendësojmë me të tjerë, si ju dhe t'ju krijojmë rishtasi, siç nuk dini ju. Wa laqad alimtum an-nasha'ata al-ula falawla tadhakkarun. Ju e keni të njohur zanafillën e parë, e përse nuk mendoni? Afaraytum ma tahruthun. A nuk e shihni atë që mbillni? A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Ajo a ju e bëni të mbijë ajo, apo ne e bëjmë të mbijë? Law nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Sikur ne të dëshironim, do ta bënim atë të thyer, të shkatërruar, e ju do të mbeteshit gjithmonë të habitur, duke thënë: Innal mughramun, s'ka dyshim se ne mbetëm të dëmtuar. Bal nahnu mahrumun, po jo, ne mbetëm pa të. Afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun. A e shihni ujin që po e pini? E antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. A ju e lëshoni atë prej neve, prej reve, apo ne jemi që e lëshojmë? Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Sikur ne të dëshirojmë, e bëjmë atë të njëmët. Përse nuk falënderoni? Afara'aytum an-nara allati turun. A keni parë zjarrin që ju e ndizni? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. A ju e krijuat drurin e tij, apo ne jemi krijues? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil-muqwin. Ne e bëmë atë si përkujtim për zjarrin e xhehenemit dhe të nevojshëm për ata në vende të pabanuara në shkretëtirë. Fasabbih bismi rabbika al-azim. Pra ti lartësoje emrin e Zotit të Madh. Fala uqsimu bi mawaqin nujum. Betohem në shuarjen, perëndimin e yjeve. Wa innahu laqasamun law ta'lamun azim. E ai është betim i madh sikur ta dini. Innahu la Kur'anun Karim. Se me të vërtetë ai është Kur'an i famshëm. Fi kitabin maknun. Është një libër të ruajtur. La yamassuhu illa al-mutahharun. Atë nuk e prek kush, vetëm të pastrit, melajket. Tanzilun min rabbil alamin. Është i zbritur prej Zotit të botëve. Afa bi hadha al-hadithi antum mudhinun. Andaj këtij ligjërimi Kurani ju tregoni të luhatshëm, të pavendosur. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Dhe në vend të falënderimit për furnizimin tuaj, ju jeni që përgënjeshtroni. Falawla idha balagatil hulqum. Përse pra, kur arrin shpirti në fyt? Wa antum hinadin tanzurun. Dhe ju në atë moment shikoni se ç'po ngjet. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. E ne jemi më afër tek ai se ju, por ju nuk e shihni. Falawla in kuntum ghayra madinin. Dhe përse, nëse ju nuk jeni përgjegjës për vepra? Tarji'unaha in kuntum sadiqin, nuk e ktheni atë shpirtin të mos dalë. Fa amma in kana min al muqarrabin. E nëse ai i vdekuri është prej të afërmve të Zotit. Fa rauhun wa rayhanun wa jannatun na'im. Ai ka te Zoti kënaqësi, furnizim të mirë dhe xhenet të begatshëm. Wa amma in kana min ashabil yamin. Po në qoftë se është nga të djathtët, fa salamun laka min ashabil yamin. Pra ty të qoftë selam prej të djathtëve, i thuhet. Wa amma in kana min al mukadhibin ad-dallin. E në qoftë se është prej përgënjeshtruesve të humbur, fa nuzulun min hamim, mirëseardhja e tyre është pritje me ujë të valë. Wa tasliyatun jahim, dhe djegje nga zjarri i xhehenemit. Inna hadha lahu al-haqqul yakin, e s'ka dyshim se kjo është ajo e vërteta e sigurt. Fasabbih bismi rabbikal azim, ti lartësoje Zotin tënd të madhëruar. Bismillahirrahmanirrahim. Emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Idha waqa'atil waqi'a, kur të ngjajë ndodhia Kiameti. Lejse lil waqatiha kadhiba. Realitetin e asaj ndodhie nuk ka kush që do ta përgënjeshtrojë. Khafidatun rafi'a. Ajo është që rrëzon, është që ngren lart. Idha rujjatil ardu rajja. Ajo ndodh kur toka tundet me dridhje të forta. Wa busatil jibalu bassa. E kodra shkapërdredhen e bëhen copë e thërrmi. Fa kanat haba'an munbatha, e bëhen pluhur i shpërndarë. Wa kuntum azwajan thalathata, dhe ju të ndaheni në tri grupe. Fa ashabul maymanati ma ashabul maymana, e ata të djathtit, kush janë ata të djathtit se? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, po të majtit, kush janë ata të majtit? Was-sabiqun as-sabiqun, Ndërsa të përparmit janë të dalluar, janë në ballë. Ulaika al-muqarrabun, ata pra janë më të afruarit te Zoti. Fi jannatin na'im, janë në xhenetet e begatshme. Thullatun min al-awwalin, ata janë shumë prej popujve të hershëm. Wa qalilun min al-akhirin, janë pak prej të mëvonshmëve. Ala sururin mawdunatin, janë në shtretër të qëndisur me ar. Muttaqina alejha mutaqabilin, të mbështetur në to, përballë njëri-tjetrit. Yatufu alejhim wildanun mukhladun, atyre ju shërbejnë djelmosha të gjithmonshëm. Bi akwabin wa abriqa wa ka'sin min ma'in, me gastare me ibrik dhe me gota të mbushura plot prej burimit. La yusaddaun anha wa la yunzifun, prej së cilës pije verë as nuk i dhemb koka e as nuk dehen. Wa faqihatin mimma yatakhayyarun, edhe pemë sipas dëshirës së tyre. Wa lahmi at-tayri mimma yashtahun, edhe mish shpezësh, cilin ta duan. Wa hurun 'ain, dhe gratë e tyre janë hyri symëdha. Kamthali lu'lul maknun, si të ishin inxhi të ruajtura. Jaza'an bima kanu ya'malun, shpërblim për atë që ata punuan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thim, aty nuk dëgjojnë fjalë të këqija, as që janë mëkat gënjeshtër. Illa qila salaman salama, vetëm thënie selam pas selam. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, e për sa u përket atyre të djathtëve, çka është gjendja e të djathtëve? Fi sidrin makhdud, janë nën drunj të pemëve pa thera, pa gjemba. Wa talhim mamdud, të bananeve me fruta palë e palë. Wa dhillin mamdud, nën hije të përhershme. Wa ma'in maskub, pranë ujit rrjedhës. Wa faqihatin kathira, edhe ndër pemë shumë llojesh. La maktu'atin wa la mamnu'a, që as nuk ndërprehen as nuk janë të ndaluara. Wa furushin marfu'a, edhe shtretër të lartë. Inna ansha'nahunna insha'a, i kemi krijuar ato në krijim të ri. Faj'alnahunna abkara, ato i kemi bërë virgjëresha. Urubban atraba, të dashuruara të një moshe. Li ashabil yamin, për ata të djathtë. Thullatun min al awwalin, janë shumë nga të parët të hershmit. Wa thullatun min al akhirin, janë shumë nga më të vonshmit. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, e të majtit, ç'është puna e të majtëve. Fi samumin wa hamim, janë në vapë të zjarrit dhe në ujë të valë. Wa dhillin min yahmum. dhe në errësirë nga tymi. La baridin wa la kerim, as e freskët, as e këndshme. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, ata përpara kësaj kanë qenë të dhënë pas komoditetit. Wa kanu yusirruna ala al-hinthi al-'azim, dhe ata vazhdimisht ishin në mëkatin e madh. Wa kanu yakuluna idha mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'uthun. Dhe ishin që thonin, a pasi të vdesim të bëhemi dhe e eshtra të kalbur, mend do të ringjallemi? Au abauna al-awwalun, a edhe prindërit tanë të hershëm? Kul innal awwalina wal akhirin, thuaj edhe të parët, edhe të fundit. La majmu'una illa miqati yawmin ma'lum. Keni për t'u tubuar në një ditë të caktuar. Thumma innakum ayyuha ad-dallun al-mukadhibun. Pastaj ju o të humbur e përgënjeshtrues. La'akiluna min shajarin min zakum. Keni për të ngrënë prej pemës zakum. Famali'una minha al-butun. Prej saj keni për t'i mbushur barqet. Fasharibuna alayhi min al-hamim. E menjëherë pas do të pini prej ujit të vluar. Fasharibuna shurba al-him. Do të pini si deveja e etshme. Hadha nuzuluhum yawm ad-din. Kjo është mirëseardhja e tyre ditën e gjykimit. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Ne ju kemi krijuar juve, e përse nuk pranoni? E faraitum ma tumnun. A më tregoni për farën që e derdhni? E antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. A ju e krijoni atë, apo ne jemi që e krijojmë? Nahnu qaddarna bainakum al-maut wa ma nahnu bimasbuqin. Ne kemi caktuar dhe barazuar ndërmjet jush vdekjen dhe ne nuk ka kush që mund të na pengojë. Ala an nubaddila al-amthalakum wa nunshiakum fi ma la ta'lamun. Ne t'ju zëvendësojmë me të tjerë, si ju dhe t'ju krijojmë rishtasi siç nuk dini ju. Wa laqad alimtum an-nasha'ata al-ula falawla tadhakkarun. Ju e keni të njohur zanafillën e parë, e përse nuk mendoni? Afaraytum ma tahruthun. A nuk e shihni atë që mbillni? A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Ajo a ju e bëni të mbijë ajo, apo ne e bëjmë të mbijë? Law nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Sikur ne të dëshironim, do ta bënim atë të thyer, të shkatërruar, e ju do të mbeteshit gjithmonë të habitur, duke thënë: Innal mughramun, s'ka dyshim se ne mbetëm të dëmtuar. Bal nahnu mahrumun, po jo, ne mbetëm pa të. Afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun. A e shihni ujin që po e pini? E antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. A ju e lëshoni atë prej neve, prej reve, apo ne jemi që e lëshojmë? Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Sikur ne të dëshirojmë, e bëjmë atë të njëmend. Përse nuk falënderoni? Afara'aytum an-nara allati turun. A keni parë zjarrin që ju e ndizni? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. A ju e krijuat drurin e tij, apo ne jemi krijues? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil-muqwin. Ne e bëmë atë si përkujtim për zjarrin e xhehenemit dhe të nevojshëm për ata në vende të pabanuara në shkretëtirë. Fasabbih bismi rabbika al-'azim. Pra ti lartësoje emrin e Zotit të Madh. Fala uqsimu bi mawaqin nujum. Betohem në shuarjen, perëndimin e yjeve. Wa innahu laqasamun law ta'lamun 'azim. E ai është betim i madh sikur ta dini. Innahu la Kur'anun Karim. Se me të vërtetë ai është Kur'an i famshëm. Fi kitabin maknun. Është një libër të ruajtur. La yamassuhu illa al-mutahharun. Atë nuk e prek kush, vetëm të pastrit, melajket. Tanzilun min rabbil alamin. Është i zbritur prej Zotit të botëve. Afa bi hadha al-hadithi antum mudhinun. Andaj këtij ligjërimi Kurani ju tregoni të luhatshëm, të pavendosur. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Dhe në vend të falënderimit për furnizimin tuaj, ju jeni që përgënjeshtroni. Falawla idha balagatil hulqum. Përse pra, kur arrin shpirti në fyt? Wa antum hinadin tanzurun. Dhe ju në atë moment shikoni se ç'po ngjet. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. E ne jemi më afër tek ai se ju, por ju nuk e shihni. Falawla in kuntum ghayra madinin. Dhe përse, nëse ju nuk jeni përgjegjës për vepra? Tarji'unaha in kuntum sadiqin. Nuk e ktheni atë shpirtin të mos dalë. Fa amma in kana min al-muqarrabin. E nëse ai i vdekuri është prej të afërmve të Zotit. Fa rauhun wa rayhanun wa jannatun na'im. Ai ka te Zoti kënaqësi, furnizim të mirë dhe xhenet të begatshëm. Wa amma in kana min ashabil yamin. Po në qoftë se është nga të djathtët, fa salamun laka min ashabil yamin. Pra ty të qoftë selam prej të djathtëve, i thuhet. Wa amma in kana min al mukadhibin ad-dallin. E në qoftë se është prej përgënjeshtruesve të humbur, fa nuzulun min hamim, mirëseardhja e tyre është pritje me ujë të valë. Wa tasliyatun jahim, dhe djegie nga zjarri i xhehenemit. Inna hadha lahu al-haqqul yakin, e s'ka dyshim se kjo është ajo e vërteta e sigurt. Fasabbih bismi rabbikal azim, ti lartësoje Zotin tënd të madhëruar. Bismillahi Rrahmani Rrahim. Emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Idha waqatil waqia, kur të ngjajë ndodhia Kiametit. Lejse lil waqatiha kadhiba, realitetin e asaj ndodhie nuk ka kush që do ta përgënjeshtrojë. Khafidatun rafi'a, ajo është që rrëzon, është që ngren lart. Idha rujjatil ardu rajja, Ajo ndodh kur toka tundet me dridhje të forta. Wa busatil jibalu bassa, e kodra shkapërdredhen e bëhen copë e thërrmi. Fa kanat haba'an munbatha, e bëhen pluhur i shpërndarë. Wa kuntum azwajan thalathata, dhe ju të ndaheni në tri grupe. Fa ashabul maymanati ma ashabul maymana, e ata të djathtit kush janë ata të djathtit? Se. Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Po të majtit, kush janë ata të majtit? Was-sabiqun as-sabiqun. Ndërsa të përparmit janë të dalluar, janë në ballë. Ulaika al-muqarrabun. Ata pra janë më të afruarit te Zoti. Fi jannatin na'im. Janë në xhenetet e begatshme. Thullatun min al-awwalin. Ata janë shumë prej popujve të hershëm. Wa qalilun min al-akhirin. Janë pak prej të mëvonshmëve. Ala sururin mawdunatin. Janë në shtretër të qëndisur me ar. Muttaqin 'alayha mutaqabilin. Të mbështetur në to përballë njëri-tjetrit. Jetufu alejhim wildanun mukhladun, atyre ju shërbejnë djelmosha të gjithmonshëm. Bi akuabin wa abriqa wa ka'sin min ma'in, me gastare me ibrik dhe me gota të mbushura plot prej burimit. La yusaddaun anha wa la yunzifun, prej së cilës pije verë as nuk i dhemb koka e as nuk dehen. Wa faqihatin mimma yatakhayyarun, edhe pemë sipas dëshirës së tyre. Wa lahmi at-tayri mimma yashtahun, edhe mish shpezësh, cilin ta duan. Wa hurun 'ain, dhe gratë e tyre janë hyri symëdha. Kemthali lu'lu'l maknun, si të ishin inxhi të ruajtura. Jaza'an bima kanu ya'malun, shpërblim për atë që ata punuan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thim. Aty nuk dëgjojnë fjalë të këqija, as që janë mëkat gënjeshtër. Illa qila salaman salama, vetëm thënie selam pas selam. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin. E për sa u përket atyre të djathtëve, çka është gjendja e të djathtëve? Fi sidrin makhdud, janë nën drunj të pemëve pa thera, pa gjemba. Wa talhim mamdud, të bananeve me fruta palë e palë. Wa dhillin mamdud, nën hije të përhershme. Wa ma'in maskub, pranë ujit rrjedhës. Wa faqihatin kathira, edhe ndër pemë shumë llojesh. La maktu'atin wa la mamnu'a, që as nuk ndërprehen, as nuk janë të ndaluara. Wa furushin marfu'a, edhe shtretër të lartë. Inna ansha'nahunna insha'a, i kemi krijuar ato në krijim të ri. Faj'alnahunna abkara, ato i kemi bërë virgjëresha. Urban atraba, të dashuruara të një moshe. Li ashabil yamin, për ata të djathtë. Thullatun min al awwalin, janë shumë nga të parët të hershmit. Wa thullatun min al-akhirin, janë shumë nga më të vonshmit. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, e të majtit, ç'është puna e të majtëve. Fi samumin wa hamim, janë në vapë të zjarrit dhe në ujë të valë. Wa dhillin min yahmum. dhe në errësirë nga tymi. La baridin wa la kerim, as e freskët as e këndshme. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, ata përpara kësaj kanë qenë të dhënë pas komoditetit. Wa kanu yusirrun ala al-hinthi al-azim, dhe ata vazhdimisht ishin në mëkatin e madh. Wa kanu yakuluna idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Dhe ishin që thonin, a pasi të vdesim të bëhemi dhe e eshtra të kalbur, mend do të ringjallemi? Au abauna al-awwalun, a edhe prindërit tanë të hershëm? Kul innal awwalina wal akhirin, thuaj edhe të parët, edhe të fundit. La majmu'una illa miqati yawmin ma'lum. Keni për t'u tubuar në një ditë të caktuar. Thumma innakum ayyuha ad-dallun al-mukaththibun. Pastaj ju o të humbur e përgënjeshtrues. La'akiluna min shajarin min zakum. Keni për të ngrënë prej pemës zakum. Famali'una minha al-butun. Prej saj keni për t'i mbushur barqet. Fesharibuna alejhi min al-hamim, e menjëherë pas do të pini prej ujit të vluar. Fesharibuna shurbal him, do të pini si deveja e etshme. Hadha nuzuluhum yawma ad-din, kjo është mirëseardhja e tyre ditën e gjykimit. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, ne ju kemi krijuar juve, E përse nuk pranoni? Eferaitum ma tumnun, a më tregoni për farën që e derdhni? E entum takhlukunehu em nahnu l-khalikun, a ju e krijoni atë, apo ne jemi që e krijojmë? Nahnu qaddarna bejnekum l-maute wa ma nahnu bimasbukin, ne e kemi caktuar dhe barazuar ndërmjet jush vdekjen dhe ne nuk ka kush që mund të na pengojë. Ala an nubaddila amthalakum wa nunshiakum fi ma la ta'lamun. Dhe t'ju zëvendësojmë me të tjerë si ju dhe t'ju krijojmë rishtasi siç nuk dini ju. Wa laqad alimtum an-nasha'ata al-ula falawla tadhakkarun. Ju e keni të njohur zanafillën e parë, e përse nuk mendoni? Afaraytum ma tahruthun. A nuk e shihni atë që mbillni? A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Ajo A ju e bëni të mbijë ajo, apo ne e bëjmë të mbijë? Lau nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Sikur ne të dëshironim, do ta bënim atë të thyer, të shkatërruar, e ju do të mbeteshit gjithmonë të habitur, duke thënë, Inna al-mughramun, s'ka dyshim se ne mbetëm të dëmtuar. Bel nahnu mahrumun, po jo, ne mbetëm pa të. Efara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun. A e shihni ujin që po e pini? E antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. A ju e lëshoni atë prej neve, prej reve, apo ne jemi që e lëshojmë? Lau nasha'u ja'alnahu uxhaxhan falawla tashkurun. Sikur ne të dëshirojmë, e bëjmë atë të njëmët. Përse nuk falënderoni? Afara'aytum an-nara allati turun. A keni parë zjarrin që ju e ndizni? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. A ju e krijuat drurin e tij apo ne jemi krijues? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil-muqwin. Ne e bëmë atë si përkujtim për zjarrin e xhehenemit dhe të nevojshëm për ata në vende të pabanuara në shkretëtirë. Fasabbih bismi rabbika al-'azim. Pra ti lartësoje emrin e Zotit të Madh. Fala uqsimu bi mawaqi an-nujum. Betohem në shuarjen, perëndimin e yjeve. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim. E ai është betim i madh sikur ta dini. Innahu laqur'anun karim. Se me të vërtetë ai është Kur'an i famshëm. Fi kitabin maknun. Është një libër të ruajtur. La yamassuhu illa al-mutahharun. Atë nuk e prek kush vetëm të pastrit, melajket. Tanzilun min rabbil alamin, është i zbritur prej Zotit të botëve. Efe bi hadha al-hadithi antum mudhinun, andaj këtij ligjërimi Kurani ju tregoheni të luhatshëm, të pavendosur. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, dhe në vend të falënderimit për furnizimin tuaj, ju jeni që përgënjeshtroni. Falaula idha balagatil hulqum, përse pra kur arrin shpirti në fyt? Wa antum hinadhin tanzurun, dhe ju në atë moment shikoni se ç'po ngjet. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, e ne jemi më afër tek ai se ju, por ju nuk e shihni. Falaula in kuntum ghayra madinin, dhe përse nëse ju nuk jeni përgjegjës për vepra? Terxhiuneha in kuntum sadiqin, nuk e ktheni atë shpirtin të mos dalë. Fa amma in kana min al muqarrabin. E nëse ai i vdekuri është prej të afërmve të Zotit. Fa rauhun wa rayhanun wa jannatun na'im. Ai ka te Zoti kënaqësi, furnizim të mirë dhe xhenet të begatshëm. Wa amma in kana min ashabil yamin. Po në qoftë se është nga të djathtët, fa salamun laka min ashabil yamin. Pra ty të qoftë selam prej të djathtëve, i thuhet. Wa amma in kana min al mukadhibin ad-dallin. E në qoftë se është prej përgënjeshtruesve të humbur, fa nuzulun min hamim, mirëseardhja e tyre është pritje me ujë të valë. Wa tasliyatun jahim, dhe djegje nga zjarri i xhehenemit. Inna hadha lahu al-haqqul yakin, e s'ka dyshim se kjo është ajo e vërteta e sigurt. Fasabbih bismi rabbikal azim, ti lartësoje Zotin tënd të madhëruar.